Pinocchio, shkruar nga Carlo Collodi, lexon Kaltra Musta. Askush nuk e di si ndodhi që mjeshtër qershia që kishte zanatin e zdrukthëtarit gjeti një copë drukë që qante e qeshte si fëmi. Na ishte një herë, një mbret do të hidhen me një herë lexuesit e mi të vegjel. Jo fëmi, nuk qelluat në të, na ishte një herë një copë drukë. Nuk ishte ndonjë dru i fisëm, por thjesht një copë i zakonshëm, nga ato që dimrit i përdorin për të ndezur zjarrin në sopa dhe oxhak për të ngrohur dhomën. Nuk e di si rrodhën ngjarjet, por e vërteta është se një ditë e bukur fati e solli që kjo copë druri të binte në duart e zdrukthëtarit plak, mjeshtër Antonios, të cilin të gjithë i thoshin mjeshtër qershia për shkak të majës së hundës që e kishte nga herë të skuqur e të fryrë si një qershia rir. Sapo e pa mjeshtër qershia të copë drum, gazëleu i tëri e duke fërkuar duart, gjithë kënaqësi përshpëriti me vete. Kjo copë druri më erdhi si me porosi, dua ta bëj një këmbë tryeze. Me të thënë e me të bërë, mori sjeparin dhe nisi të zhvokte lëvoren e të latonte, por kur u mata godiste me sjepar, krau i mbeti pezu najrë, sepse veshi i zuri një zë të mekur që i tha, mos më qëllo kaq fort. Merini me mend si mbeti mjeshtër qershia papaxhan, rrotulloi sytë përreth në dhomë për të marrë vesh se nga vinte valla i fill zëri, por nuk pa askënd. Vështroi poshtë bankës së punës, por më kot. Hodhi një sy në dollapin që rinte nga heri mbyllur, por nuk dukej frymë njeriu. Pa në mbeturinat e tallashit, por ishte e kot. Çeli derën e dyqanit dhe hodhi një sy në rrugë, por nuk pa gjë prej gjëje. Ç'të ishte valla i zë? E kuptova, tha me vete duke qeshur dhe kroi parukën. Me siguri më kam bërë veshët dhe më zhdukur sikur dëgjova ndonjë zë, po i kthehem punës. Mori sjeparin në dorë dhe lëshoi një gocë goditje mbi copën e drurit. Oh, më dërmove, ç'bën kështu? Klifi zëri i mekur. Këtë radh mjeshtër qershia ngriu i tëri me sy të zgurtulluar nga frika, gojëshqyer dhe me gjunjë që i vari deri në mjekër. Me t'i ardhur goja, nisi të bërbëlise në përdhëmbi friksuar. Nga të ketë ardhur vallë ky zë i brisht? Mua këtus më zot syri frymë njeriu. Mos vall kjo copë druri ka mësuar të qaje të ankohet si fëmi? Jo, s'mund ta besoj. Kjo sot zhvesh se një copë druri krete rëndom që vetëm për të zjerë fasulet në zjarë bubulak hy në punë. Atëherë, mos vall është fsheu ndo kush aty brenda? Nëse është fsheu ndo kush, më keq për të. Ja tregoj unë qefin tani. Tha kështu dhe e mbërtheu fort me të dyja duarta të copës druri të gjorë dhe zuri ta përplaste pamëshirë në muret e punishtes. Pastaj mbajti vesh nëse po ankohin do kush. Priti 2 minuta, po më kot. 5 minuta, për sëri asgjë. 10. E kuptova, tha me vete dhe qeshi me pahir e kroj sërish parukën. A i se që rënkoj ashtu, me siguri është pjell e fantazisë sime, po i përvishem punës. E me që i kishte hyrë frika në palcë, zuri të këndonte një melodi në përdhëm që të flakte të i frikën, ndërkash la më njanë sjeparin, dhe mori zdrukthim për të pastruar copën e drurit. Po ndërsa janë si punën, të gjoj sërish zëthin që i tha me të qeshur. Mjaft se po më gudulis! Këtë rat, mjeshtër qershia u plandos për dhe i pataksur. Kur qeli syt, e pa veten të ullur në tokë. Që prishu në fytyr dhe hunda kushaloshe i që mërtyre nga frika. Mjeshtër qershia i adhuron copën e drurit Gepetos, i cili e mori për ta bërë një kukull të mrekullueshme që të kërcente, të bënte kolotumba e gjithë farë marifetesh të tjera. Në atë qastu dëgjuan trokitje në derë. Hyni, tha zdrukthari pa pasur fuqi që të grije i më këmbë. Atëherë hyri në dyqan një plakush i shtërvjellët që quhej Gepeto, por djem të rrugicës kur donin ta çindosnin, e thërisi me nofkën kaçamak për shkak të parukës së verë që ngjasonte aq shumë me kaçamakun e misrit. Mirë kush e thërishte kaçamak, bëj i bish e s'kishte burt ta mbante. Mirë dita, mjeshtër Antonio, tha Gepetoja, ç'po bëni këtu për dhe? Po u mësoj ABC-n milingonave. Ju vaftë mbar. Që mirë ju solli kumbar Gepeto? Këmbët. Mjeshtër Antonio, kam ardhur t'ju kërkoj një nder. Ja ku më keni në shërbimin tuaj, ja ktheu zdrukthëtari dhe u ngrit në gjunj. Sot në mëngjes më erdhi një ide në mendje. Pa ta dëgjojmë një herë. Mendova të bëj një kukull të bukur druri, por hata fare ama që të di të vallëzoj, të bëj kolotumba dhe të bëj plot marifete të tjera. Me këtë kukull dua t'i bie botës kryqe të rthor që të siguroj një krodhë bukë dhe një kod verë. Si ju duket? Më të lumë kaçamak, thirrja i zëthi që zdiej se nga vinte. Kur dëgjoj ta thërit një kaçamak, Gepeto ja u bë speci tëri dhe ju kthye zdrukthëtarit i mlefosur.
Pse më fyen i kështu? Kush po ju fyen? Më that ka çamak. Po unë as që fola fare. Unë po të them që ishe ti. Jo! Po! Jo! Po! Gjakrat unë zhen dhe nga fjalët kaluan në grushte e u kacafytën e u rahën paq. Pas i mbaruan për leshjen, mjeshtër Antonio si kishte mbetur paruka e verdhe e Xhepetos në duar, ndërsa ky i fundit kishte në goj parukën finjoshe të zdrukthëtarit. Ma kthe parukën, përtiti mjeshtër Antonioja. Ma kthe edhe ti parukën dhe leti vëm ka pak sa me se leje. Dy plakushët, pas i këmbyen parukat, shtrënguan duar dhe u betuan se do të mbeteshin miq për kokë të rjetën. Kështu pra, kumbar Xhepeto, tha zdrukthëtari me të but, si të donte t'i rofente tjetri se gjithçka e kishte hedhur pas krave. Çfarë nderi kërkoni nga unë? Më duhet një copë drup për të bërë kukullën time. A do të ma jepni? Mjeshtër Antonio, i kënaqur sa stuhet, shkoi drejt te banka e punës dhe mori atë copën e drurit që i kishte kallur aq frikë dhe e kishte trazuar pa mas. Por kur u matja jepte mikut të tij, copa e drurit fërgëlloi e tëra, i rëshiti vrulltas nga duart dhe shkoi u përplas pas këmbës së Xhepetos së gjorë. Ah, bërtiti Xhepetoja, të bukur mënyrë pas keni për të bërë dhurata ju, mjeshtër Antonio, desh më latë qelaman, ju betojmë që nuk e bëra unë. E po, e pas kam bërë unë atëherë, tër fajn e ka kjo copë druri e malkuar. E po, ajo copë druri është, kurse ju më qëlluat me të aq fort këmbëve. Nuk ju qëllova unë, gënjeshtar, Xhepeto, mos më fyeni, ndryshe do ju thëras ka qamak, gomar, ka qamak, këriq, ka qamak. Majmuni treqit, kaçamak! Kur dëgjoi ta thërisnin për të tretën herë kaçamak, Xhepetos ju erën syt, u sul mbi zdrukthëtarin dhe u përleshën si mos më keq. Pas kacafytjes, mjeshtër Antonioja, pas e kishte dy të gërvishtura në hund, ndërsa tjetri dy kopsa më pak në palto. Pasi i lan hesapet në këtë mënyrë, shtrënguan duart dhe u betuan për miqësi të përjetshme. Ndërkaq, Xhepetoja e mori me vete copën e drurit dhe pasi falenderoi mjeshtër Antonion, u kthye çalët çal. Kur u kthye në shtëpi, Xhepetoja zuri t'i jepte formë kukullës dhe ja vuri emrin Pinok, çapkën lëshjet e para të kukullës. Shtëpia e Xhepetos ishte një dhomë përdhese që merrte dritë nga një frëngjinë në shkall. Orendit që janë fare të thjeshta, një karrige e shtrembër, një shtratas pak i rehatshëm dhe një tryezë që mesi mbahej më këmbë. Në murin përballë të zinte syri një pikturë, një zjarr i ndezur në vatër dhe sipër flakëve ishte një tenxhere që duhej sikur nxirrte avull të vërtetë. Me të hyrë në shtëpi, Xhepeto ja mori veklat e punës dhe zuri të latonte e t'i jepte formë kukullës. Që emër t'i vë? Tha me vete. Do t'a quaj Pinok. Ky emër do t'i sjell fat. Kam njohur një familje të tërë Pinokësh, baba Pinokun, mama Pinoken dhe fëmijët Pinok dhe që të gjithë ja kalonin si s'ka më mirë. Me i pasuri prej tyre kërkonte lëmosh. Pasi ja gjeti emrin kukullës e ti, puna zurit i shkonte fjollë dhe shumë shpeti bëri flokët më pas ballin dhe në fund sytë. Kur mbaroi punë me syt, për habin e tij, ata filluan të lëviznin e ta vështronin ngultaz. Xhepetoja, kur pasi ata dy sytë të drunjtë po e vështronin, u ndje keq dhe ju drejtua i pezmatuar. More sytë të drunjtë të mallkuar, pse më vështroni ashtu? Askush nuk u përgjigj. Pas syve vazhdoi me hundën, por hunda, sapo ai e mbaroi, nisi të zgjati. Zgjatu e brenda pak minutash u bë një goxha hund gjatoshe. Xhepetoja i gjorë, jep të emerte që ta shkurtonte, por sa më shumë e priste dhe lëmonte, aq më gjatë bëhej. Pas hundës vazhdoi me gojën. S'kishte mbaruar ende punë, kur goja pa pritur nisi të qeshte e ta vinte në loj. Mjaft qeshe, tha Xhepetoja i natosur, por ishte një loj si t'i fliste murit. Mjaft qeshe të thash, ju hakërua. Atëherë goja pushoj si qeshuri, por nxori gjuhën jashtë dhe e përqeshi. Xhepetoja, për të mos jacaruar punët mëtej, bëri si kur nuk e vuri re dhe vazhdoj punën. Pas gojës i bëri mjekërën, supet, stomakun, krahët dhe duart. Me të mbaruar duart, Xhepeto janë djeu t'i shkullin parukën nga koka. Griti syt lartë dhe pa parukën e verdhë në duart e kukullës. Pinok, ma kthe në qast parukën, i bërtiti. Por Pinoku në vend që t'ja kthente e vuri në kokën e ti dhe dëshumbyt me leshrat e saj. Nga kjo sjellje pa cipe talje, Xhepeto ja u zhyt në trishtim e hidërim. U kthye nga Pinoku dhe i tha, more birbo, pa u ngritur mirë më këmbë dhe po i kthyen shpinën të teti, keq kështu mor birë, shumë keq, dhe fshiu një lot që i rodhi në faqe. Kishim mbetur ende për të bërë këmbët dhe duart, kur Xhepeto ja mbaroi punë me këmbët, ndjeu një shkelm në majën e hundës. Mirë ma bëri, tha me vete, duhet i kisha bërë hesapet që më parë, tani është vonë.
Pastaj mori kukullën në dorë e vuri mbi dyshemenj që ta bënte të ecte. Pinoku i kishte këmbët të mpira e mezi lëviste dhe Gepetoja e mbante për dorë dhe e mësonte si t'i hidhte hapat. Kur ju çpin këmbët, Pinoku nisi të ecte vet e të vraponte në përdhom. Më në fund ju drejtua derës, doli në rrugë e u dha këmbëve me të katërta. Gepetoja i gjoj rendi pas ti por sa arriti dot, sepse çapkëni Pinok hidhi si një lepur e teksa përplaste këmbët e drunjta në kaldrëm, bënte një potere të madhe. Kapeni, kapeni, bërtiste Gepetoja, por njerëzi që ndodheshin në rrugë, kushinin atë kukull të drunjtë që e vraponte si ndërkryer, ndaleshin të shtangur e vështronin dhe qeshnin e shqyeshin gazit. Më në fund, dhe për fatë mirë, rastisi një polic, i cili kur dëgjoi të ratë shamat, pandeu se ndonjë mës kryenet që kishte ikur të Zotit, u sul drejt rrugës i vendosur që ta ndalonte dhe të shmangte ndonjë fatkeqësi që mund të ndodhte. Por Pinoku e shqoj që së largu policien dhe deshi t'i rëshqiste t'i nëzish në mes të këmve, por i doli huq. Polici, ashtu si që, e zuri për hunde. Kishte një hunde aq të gjatë, sa duke si kur që bërë enkas për të mbërthyer nga policet, dhe ja dorëzoi Gepetos, i cili deshi t'ja shkulte mirë veshët. Por merreni me mend si mbeti ku nuk ja gjeti dot veshët, dhe e dini pse, sepse nën kutë sipër kishte harruar t'ja bënte. Atëherë e zuri për zverku dhe teksa e të rishte zvarr, i tha duke i u kanosur. Shkojmë në shtëpi një herë, pa ta tregoj unë qefin. Pinoku, kur dëgjoi këtë kanosje, u shtri për tokë dhe s'deshi të bënte asnjë hap më tutje. Ndërkaq, kur eshtarët dhe punëboshët u mblodhën përreth dhe sekush jepte mendimin e vet. Kukulla i gjor, thoshin disa, ka të drejtë që zotë kthehet në shtëpi, kush e di si do t'ia zbuste kurrizin katili Gepeto. Dhe të tjerët shtonin me likësi. Jo more, Gepeto ja duke zot një burg, por me fëmijët sillet shumë rrept. Po ja la në dorë atë kukullën e gjor, ka për ta bërë copë thërime. Aq potere e madhe u bë, sa polici e lëshoi Pinokun dhe kapi Gepeton për ta plasur në burg. Ati të gjorit i e ku goja, dhe me që spodinte si të mblohej, qante e dëneste dhe teksa shkonte në burg, pelpëzonte me slotve. Eh, more djal faqezi, dhe të mendosh që u mundova aq shumë sa e krijova atë kukull. Po a mirë të më bëhet, duhet a kësha menduar më parë. Ajo që ndodhi më pas është një histori që s'ju arrok mendja. Kini durim dhe do t'ju arrëfej në vijim. Historia e Pinoku dhe Bulk thin që flet, ku do të shojmë se djemë të këqin nuk duan të ndrejqen nga ata që din më shumë. Pra, po jo thosha të dashur lexues të vegjël, që ndërsa Gepeton e pafajshëm po e plasni në pyrus, a i Pinok çapkëni, që u shpëtoi kthetrave të policit, u adha këmbëve në përfusha që të kthehej një orë më parë në shtëpi. Eci rrugë pa rrugë, kaptoi gardhe e shkure, hendeshe plot me ujë si një lepur që e ndjek gjahtari nga pas. Kur mbërriti para shtëpisë, derën e gjeti të mbyllur. E shtyu, hyri brenda dhe u lëshua për dhe, duke psherëtir i kënaqur. Por kënaqësia zgjati pak, sepse në dhomë u dëgjua një cingërim. Pinoku mbajti vesh. Kri kri, kri kri. Kush po më thërret? Tha Pinoku i friksuar në palc. Jam unë. Pinoku u kthye dhe pa Bulkthin e madh që po ngjitej dal nga dal në mur. Më thuaj Bulkth, si quesh? Unë jam Bulkthi që flet dhe banoj në këtë dhomë prej më shumë se 100 vjetësh. Vetëm se sot kjo dhomë është e imja, tha kukulla, dhe i që ti bie shkurt, mbathja një qase më parë nga sytë këmbët. Unë nuk tundem prej këtej, ju përgjit Bulkthi, para se të të them një të vërtet të madhe. Ma thuaj shpejt dhe mbathja. Njera ta fëmi që nuk u bindën prinderve dhe i braktisin shtëpinë atërore, sepse ashtu ju a thot mendja. Kur nuk do të shoh një ditë të bardhë në këtë botë, herët avon do të pendohen për gabimin e tyre të rëndë. Këndo sa të duash, Bulkthi im, si të ta doj zemra, vetëm se unë e kam mbledhur mendjen top, nesër në agim do të iki që këtu sepse po ndenja këtu do të ma punojnë si që a punojnë djemve të tjerë, pra do të më qojnë në shkollë dhe me hirë ose me pahirë do të më duhet të mësoj. Dhe ja ku po ta them, s'kam pikë dëshire të shkoj në shkollë. Dua të rend pas fluturave, të ngjiten pemve dhe të kap zogjt në fole. Të gënjen mendja mori shkret. Po, a nuk e di ti se po veprove kështu, kur të rritesh do të bësh kungull dhe të gjithë do tallen me ty. Qepe mor Bulkth ndjella keq, ju hakërrua Pinoku. Por Bulkthi, që ishte i duruar dhe i merrte gjërat shtruar, në vend që të nxehej me këtë të pasjellshëm, vazhdoi pa e prishur Terezin. Po kur nuk e paske me qejf shkollën, pse nuk mëson një zanat që ta fitosh ndershmërisht bukën e gojës? A, do të ta them? Ja ktheu Pinoku, që po fillonte ta humbiste durimin. Nga tërë zanatet e kësaj bote, vetëm njëri më shkon për 7 mua. E cili na që nga ky zanat? Që të ha, të pi, të dal, të zbavitem dhe nga mëngjesi në dark të ende më vërdal. Vëre vath në vesh,
I tha burkthi që flet me qetësinë e tij të zakonshme. Të gjithë ata që bëjnë këtë zanat, përfundojnë o në spital o në burg. Dëgjo këtu mor burkth gojters, ju nxe Pinoku. Po më hipin kacabujt, mirë ti. I gjori ti Pinok, më vjen keq për ty. E pse të ardh ka keq? Sepse je një kukull dhe ç'është më keqja e paske kokën ndru. Kur dëgjoi këto fjalë, Pinoku u sul drejt bankës së punës si i gjindosur, mori një çekiç dhe qelloi burkthin që flet. Ndoshta nuk donte ta godiste, por çekani e zuri atë të gjori në kokë dhe burkthi cijati kri-kri e u plandos shakull për dhe. Pinoku ka uri dhe kërkon diçka për të ngrënë. Gjen një vezë në koshin e plerave dhe vendos ta skuq, por kur thyen vezën që ta hedh në tigan, prej saj del një zog që e përshëndet dhe fluturon nga dritarja. Ndërkaq, nisi të binte nata dhe Pinoku, që u kujtua se s'kishte futur asgjë në gojë, ndjeu t'i gërryen të stomaku nga uria. Po uriat e fëmijët ecën me revan dhe u bashë fort sa jeri sytë po i merte frymën. Pinoku i qorë, rendi drejt vatrës dhe deshit i hishte kapakun të nxeres për të parë ç'kishte brenda, por të nxerja ishte pikturuar në mur. Merreni me mend si mbeti, hunda e tij gjatoshe u bë të paktën edhe 4 gisht më e gjatë. Atëherë nisi të rendte në përdhom dhe të rëmonte në rafte e dollap që të gjente një krodhë bukë, në një kockë të mbetur pa kaçamak të mykur, në një bërthamë gjëshie apo diçka tjetër që ta fuste në gojë, por nuk gjeti gjë prej gjëje. Ndërkaq uria po e grinte të tërin dhe filloi të shqyente gojën si kamare dhe aq shumë e hapte gojën sa ndonjëherë buza i shkonte vesh më vesh. E pas kësaj përshtynte dhe ndjente përshtjellim në stomak. Atëherë nisi të qante i dëshpëruar. Burkthi që flet kishte të drejtë. Bëra gabim që apunova Timeti dhe që i ka nga shtëpia, po ti ishte papushi këtu, nuk do të ngordhja urie. O, sa gje e keqe që e nka uria. Kuria, tek i zuri syri diçka të bardhe të rumbullakët në koshin e plerave që ngjante krejt me një vezë pule. Po, ishte vërtet një vezë. Zor se mund të përshkruhet nga zëllimi i kukullës së gjorë, veç ta merrni me mend. E pandete veten në ëndër dhe rotullonte papushin vezën në duar, e puthte dhe e prekte si një xhevahir dhe thoshte: "Po tani si ta gatuaj? Mos duhet askush? Jo, mos është më mirë e zjerë? Apo është me shish me askushu në tigan? Po sikur ta ha surbu? Jo, jo, më mirë ta askush në tigan." Dhe pa e bërë të gjatë, vuri tigani në zjarë. Në vend të vajt apo gjalpit, i hodhi uj dhe kur uj nisi të vlonte, tak theu lëvoshkën e vezës që ta hithte brenda. Por mbeti i shtangur, në vend të së bardhës e së verdhës, doli një zogth i bukur që plot nderimi i tha: "Shumë faleminderit, zoti Pinok, që more mundimin dhe theve lëvoshkën. Miropafshim, qofsh mirë dhe të fala nga shtëpia." Rau flatrat ju drejtua dritare së hapur dhe fluturoi tutje. Kukulla e gjorë mbeti me gisht në gojë, su shqyer e gojë hapur me lëvoshkën e vezës në dorë. Nisi të qante, të klithte, të përplaste këmbët për dhe nga dëshpërimi dhe me slotve thoshte: "Burkthi që flet kishte të drejtë. Po të mos kisha ikur nga shtëpia dhe babushit ishte këtu me mua, tani nuk do të vdisja urie. O, sa gje e keqe që nka uria." Dhe me që po i kërruen i zorët, e spodinte si ti qetësoi, mendoi të dilte nga shtëpia dhe të hidhej deri në fshatin fqinj, me shpresë se mos gjente ndonjë bamirës që t'i jepte lëmosh një krodhë bukë. Pinoku në zgjumi pran mangalit dhe të nesërme ngdhihet me këmbë të djegura. Të thuash të drejtën, ishte një natë feri. Gjëmonte e shkrepëtinte, aq sa dukej si qielli do të merrte flak dhe një thellim i acartë ngrinte një re të dendur pluhuri dhe pemët përreth, ku isnin e vajtonin sa të këputnin shpirtin. Pinoku t'i shkonte 7 nga vetëtimat dhe bubullimat vetëm se uria ishte më fort se gjëmime dhe shkreptimat. I dha zemër vetes, doli nga shtëpia dhe me kërcime të gjata më në fund bëriti në fshatin fqinj, me gjun, një pëllëmb jashtë dhe duke dihatur si një zagar gjau. Por gjithçka përreth ishte e shkret dhe zhytur në terr. Dyqanet ishin mbyllur, dyert e shtëpive dhe dritare gjithashtu, dhe stëzinte syri këmb njeriu në rrugë, dukej sikur ndodhej në vendin e të vdekurve. Atëherë Pinoku, i mbërthyer nga dëshpërimi dhe uria, u kacavar pas cilës një shtëpie dhe nisi t'i binte me rëmbim duke thënë me vete: "Pa tjetër dikush do të dalë ta hap derën." Dhe me të vërtet në deru shfaq një plakush me një kapuç nate në kokë që i bërtiti i cingërisur. "Çfarë kërkoni në këtë orë? A do të keni mirësinë të më jepni pak bukë? Më prit këtu se kthehem shpejt," ju përgjigj plakushi që pandeu se kishte të bënte me ndonjë trazovaç që u binte dyerve të shtëpive për t'u tallur e për t'u prishur gjumin njerëzve të mirë. Pas një gjysmë minute, dritarja u hap dhe plakushi i thiri Pinokut: "Afro dhe zgjate kapelen." Pinoku u hoqi kapelen pa e bërë të gjatë, por ndërsa u mata zgjaste,
Dieu t'i derdhe i përsi për një goxakov me uj që e bëri qull nga kokat e këmbët. U këthyre në shtëpi si në pullë e lagur dhe i sfilytur nga lodhja dhe uria sa nuk baj dot në këmbë. U ullë ndenjur dhe i vuri këmbët e lagura mbi mangalin plot me thëngjin të ndezur. Tal nga dale mori veten dhe zuri gjumi. Në gjume sipër, këmbët e drunjta i morën flak e ju bën shkrumb e hi. Pinoku vazhdonte të flinte e të gërhiste dhe nuk i ndjente fare këmbët. Dhe do të ishte djegur krejt si kur në të zbardhur të mos kishte dëgjuar të trokitura në derë. Kush është? Pyeti dhe hapi gojen e fërkoj sytë. Jam unë, ju përgjigj një zë. Ishte zëri Gepetos. Pinoku i gjorë vazhdonte të ishte i përgjumur dhe ende si kishte parë këmbët e shkrumbuara. Sa po ndjeu zërin e të atit, brofi për jetë dhe nxitoi të hapte derën, por pas 2-3 kollo tumbave u rrëzua e ushtri sa gjatë gjerë në dysheme. U plandos tamam si një dëng leshi i hedhur nga kati i pest. Hape! Bërtiti Gepeto ja nga rruga. Nuk mundem, babush, nuk mundem! U përgjigj kukulla dhe qante e tërhiqe i zvarr. Pse nuk mundesh? Sepse më kanë ngrënë këmbët. E kush ti pas kanë ngrënë? Maçoku! Tha Pinoku kur pa maçokun me putrat e zgjatura përpara që po luante me disa ashkla druri. Hape të them, përsëriti Gepetoja, sepse kur të hy brenda ta tregoj unë maçokun ty. S'mund të rritot në këmbë, më beso. Oh, i gjori unë, do të më duhet të eci këmbadoras tër jetën. Gepetoja që pande ose tër këto qaraviti ishin ndonjë rreng tjetër i çapkënit, mendoi të jepte fund kësaj pune dhe duke u kacavier në mur, hyri në shtëpi. Ishte furtun kur hyri, por kur pa Pinokun të shtrirë për dhe, që vërtet kishte mbetur pa këmbë, u zbuti tëri, e rroku në qafë, e puthi dhe ledhatoi dhe me lotët që i rridhni faqeve e pyeti. Pinokushi im, si ti që nga ndjegur këmbët kështu? Nuk e di, babush, por më beso, ka qenë një natë feri për mua dhe zota haroj deri sa të vdes. Frynte e gjëmonte dhe mua po më grinte uria, atëherë bulkthi që flet më tha, mirë të të bëhet, je i mbrapsht dhe e ke hak. Dhe unë ja ktheva, hap syt bulkth, ndërsa ai më tha, ti e kukull dhe e ke kokën dru. Atëherë unë ja vesha me çekiçin e drunjtë dhe ai vdiq. Por për fat të tij, sepse unë nuk desha ta vrisja, pastaj desha të skuqja një vezë në tigan, por nga veza doli një zog që më tha, mbetsh me shëndet dhe fluturoj nga dritarja. Uria po më gëryen të zorët. Dola mos gjej diçka për të ngrënë, por plakushi me kapuç në kokë më tha, afrohu dhe zgjate kapelen, dhe kur unë afrova, më hodhi një kovë mbi krye. Por, me sa di unë, nuk është turp të kërkosh krodhë dhe bukë, apo jo? U ktheva në shtëpi dhe me që mërdhia, vura këmbët pra mangaldit dhe ato mu dojgjën. Tani që erdhe ti, këmbët nuk i ka më dhe uria vazhdon të më gëryje stomakun. Oh, i mjeri unë! Pinoku i gjo nisi të qante të rënkon të aq fort, sa dëgjoj kilometra largë. Gepetoja, që nga tërë ajo ligjërat e nga truar kishte marrë vesh vetëm se kukulla po vdise për buk, dori nga xhepi tri dardha ja zgjati e i tha. Këto tri dardha i kisha marrë për mëngjes, por po t'i jap me gjithë zemër, haj dhe të bëfshi mirë. Nëse do që ti ha, mi qëro. Ti qëroj, ja ktheu Gepetoja i habitur. Nuk e ti jam orbirë se e qenë ke kash qip barë, nga goja dhe kash nazeli. Keq, në këtë botë duhet të mësohesh të hash gjithë shka që në vogëli, sepse nuk dihet që mund të ndodhë. Mire keni, shtoj Pinoku, por unë kur nuk do të fusë në gojë frutë të paqëruar, si duroj do të lëkurat. Dhe Gepetoja babaxhan nxori një thik dhe plot durim i qëroj të tria dardha dhe lëkurat i mblodhi në i qosh të tryezës. Pinoku e gëltiti me dy kafshata dardhën e parë e u mata flakte te i zemrën e saj, por Gepetoja ja mbajti kraun e i tha, mos e flak tutje, gjithçka mund të hyjë në punë në këtë botë. Por unë s'mund ta ha dot zemrën e frutës. Bërtiti kukulla dhe ju sur si në përk. Kuj djetë si e sjellë rasti? Tha Gepetoja pa unë zeur. Zemrat e dardës bashkë me lëkurat, në vend që t'i hidheshin nga dritarja, i lanë më një në cep të tryezës. Pasi i hëngri, apo më mirë të themi i përpiu tri dardat, Pinoku gogësiu dhe thasi me të qarë. Për sëri ka muri, po unë s'kam shë të japë më mordial, asgjë fare, vetëm lëkura dhe zemrat e dardës më kanë betur. E po s'kam ç'bëj, tha Pinoku, do të halë kurat u papuna dhe nisi ti përtypte. Në fillim i rudhi ca buzët, por pastaj njëra pas tjetrës i fshiu të gjitha lëkurat dhe pas tyre edhe zemrat e dardhave dhe pas ju dha fund të gjithave për plasi duart i kënaqur dhe tha. Tani jam mirë. E sheh pra, vëreti Gepetoja, që kisha të drejt kur të thash se s'duhet bërnaze. Nuk i diet si të ndodhë në këtë botë voglush i dashur, çfarë nuk sjellë rasti. Gepetoja i bën Pinokut një palë këmbë të reja dhe shet xhaketën për t'i bler abetaren. Sa po shoj urin, Pinoku nisi të qahej e të ankohej, sepse donte një palë këmbë të reja.
por Gepetoja, si ndëshkim për çapkëllëqet, e la të qante të përpolitej tërë paraditen, pastaj i tha: "E pse duhet të të bëj këmbë të reja? Mos vallë që ndërmend të ikësh sërish nga shtëpia?" "Të premtoj," tha kukulla mes dënesave, "se që sot e tutje do të bëhemi mbar." Të gjithë fëmijët kur duan të arrin diçka, përsëritin të njëjtin refren, ja ktheu Gepetoja: "Po unë nuk jam si të tjerët, unë jam më i mirë nga të gjithë dhe gjithnjë them të vërtetën. Të premtoj babush se do të bëhemi mbar, do të mësoj dhe do të bëhem kra në pleqëri." Gepetoja, edhe pse i ngrysur në fytyrë, syt i kishte me lodh dhe zemra po i thërrte kur e shihte Pinokun ashtu. Nuk e zgjati më tej, por mori veglat dhe dy copa dru e ja nisi punës tërë zell. Brenda më pak se një ore, këmbët i kishte mbaruar. Ishin dy këmbë të shtërvjellta e të hishme, si të kishte punuar një artist me emër. Atëherë Gepetoja i tha kukullës: "Mbylli syt dhe fli." Dhe Pinoku mbylli syt dhe bëri sikur fjeti. Gepetoja mori pak ngjitës dhe ja vuri këmbët në vend. Ja ngjiti aq mirë sa nuk i mbeti asnjë shenjë. Sa po e ndjeu se i kishte këmbët në vend, Pinoku kërceu nga tryeza ku qeshtrir dhe nisi të bënte kollotumba duke thirrur nga gëzimi. "Që ty ash përblej të mirën që më bët," i tha tatit, "do të shkoj më një herë në shkollë." "Të lutem, mor djal." "Po që të shkoj në shkollë, kam nevojë për rroba." Gepetoja që ishte i varfër dhe s'kishte një krosh në xhep, i bëri një veshje prej letre, një palë këpuc me lëvore peme dhe një bajret të vogël me tul buke. Pinoku vrapoi të shite veten në një kovë me ujë dhe mbeti i kënaqur. Zuri të este serbes e të thoshte: "Dukem një zotëri i vërtet." "Mirë, mirë," ja ktheu Gepetoja, "vetëm ki parasysh se nuk të bën zotëri veshja e bukur, por veshja e pastër dhe e mbajtur me kujdes." "Me qëra fjala," thoi kukulla, "që të shkoj në shkollë më mungon diçka, madje më kryesorja." "Çfarë?" "Nuk kam abetare." "Ke të drejtë, po si t'ja bëjmë atëherë?" "Kollaj fare, shkojmë në librari dhe e blejmë." "Po parat?" "Unë s'kam." "Asum," shtoi plaku zemërmirë dhe u trishtua. Pinoku, edhe pse ishte çamaroke hare plot, u zhyt në pikëllim, sepse varfërinë të gjithë e vuajn, edhe fëmijët. "Mos u ligështo," i tha Gepetoja dhe befa zbrofi më këmbë. Veshti xhaketën e vjetër të rarna dhe doli me vrap nga shtëpia. U kthye pas pak dhe në dorë mbante abetaren për të birin, por xhaketën nuk e kishte më. Burri i gjorë kishte mbetur me këmish dhe jashtë binte dëbor. "Po xhaketën ku e ke, babush?" "E shita." "Pse e shite?" "Sepse më bënte shumë vap." Pinoku e kuptoi se e kishte shitur për t'i blerë atij abetarin dhe supërmbajt ju hodh në qafë dhe e mbuloi me të puthura në tërë fytyrën. Pinoku shet abetaren që të shkoj në teatrin e kukullave. Me të pushuar dëbora, Pinoku me abetaren në sqetull mori rrugën për në shkollë. Rrugës thuri tulip planesh në mendjen e tij dhe ngriti mira kështjella në ajër, njërën më të bukur se tjetra, dhe ja çfarë thoshte me vete: "Sot në shkollë do të nis të mësoj shkrim e këndim, nesër do të mësoj të shkruaj dhe pas nesër do të mësoj numërimin, pastaj me zotësin time të rallë dhe me parate para që do të fus në xhep, do të shkoj e do t'i blej babagjyshit një xhaket stofi." "Lej që çfarë stofi?" "Do t'i blej një të qëndisur me are argjend dhe me kopsa vezulluese. Ai plakush i gjorë e meriton vërtet, për të më bler librat mua dhe për të më shkolluar, mbeti vetëm me këmish. Në këtë thellim." Kanë lezet këta baballare që din të bëjnë të tilla sakrifica. Ndërsa fliste kështu, i mallën qyër, së largu i zuri veshi, një muzik fyesh e daullesh. Pi, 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 zum, zum, zum. Unë dalë dhe mbajti vesh. Ata tinguj vini nga thellësia e rrugës matan që të çonte në një fshat të vogël buzdetit. "Shtë jetë kjo muzik, val?" "Gjuna që më duhet të shkoj në shkollë, ndryshe..." Tha me vete dhe ndenjë një qas në më dyshje, por duhet të merte një vendim, ose të shkonte në shkollë, ose të dëgjonte fyejt. "Sot po dëgjoj fyejt dhe nesër drejte në shkollë, pret koha për shkollën." I dha drejtim çapkëni pa e bërë të gjatë. U varë të poshtë rrugës dhe nisi të este, me sa i hanin këmbët. Sa më shumë zitonte, aq më fort dëgjoheshin fyejt e daullet, pi pi pi, zum zum zum. Dhe ja tek u gjend në mes të një sheshi plot me njerëz që qenë grumbulluar rreth një barake të madhe druri e mbuluar me një pulhur të pikturuar plot ngjyra. "Ç'është kjo barakë kështu?" pyeti Pinoku dhe u kthye nga një djalë i vogël, banori i atij fshatit. "Lexo atë tabelën e shkruar dhe do ta marrësh vesh," i tha djali. "Me gjithë qejf do ta lexoja, po unë nuk di shkrim e këndim." "Hajde kungull, hajde, atëherë po ta lexoj unë." Merë vesh pra se në tabelë është shkruar me shurnja të kuqe si zjari, teatri i madhi kukullave. "Ka shumë që ka filluar shfaqja?" "Tani fillon." "Dhe sa duhet paguar për të hyrë?" "4 moneda."
Pinoku, që e kishte mbërthyer rrethet e këshërisë, e humbi mendjen dhe pa u turpëruar as pak nga djali i tha: "Do të më jepje 4 moneda hua deri nesër?" "Me gjithë qejf," ju përgjigj tjetri me të tallur. "Vetëm se sot nuk ka mundësi të t'jap." "E po, atëherë, po të shesh xhaketën që ka veshur për 4 moneda," i tha kukulla. "E që më hynë në punë mua kjo xhaket letre, tërlaj lilule? Mi afton të azërshiu një herë dhe s'hynë më në punë." "A ke dëshirë të blesh këpucët e mija?" "Po si ore, me këto vetëm zjarri më të ndezësh." "Sa më je për beretën?" "Blerje me leverdi, s'ke që thua, beret me tulbuke, vinë mi të maha në kokë të beretën tënde." Pinokun s'po e mbante vendi, po bëj gati të lëshonte ofertën e fundit, po nguronte, e bluante për brënda dhe sikletosej. Më në fund tha: "A dëshiron të më japësh 4 moneda për këtë abetare të re?" "Unë nuk blej asgjë nga ti emte vegjël, sepse jam vetë voglush," ju përgjigj bashkëbiseduesi i vogël që kishte më shumë mendje se ai. "Për 4 moneda e blej unë abetaren," thiri një shitës sendesh të përdorura që po e mbante e vesh bisedën. Dhe libri u shita aty për aty dhe të mendosh se Gepetoja i Gjorë kishte mbetur i mbyllur në shtëpi duke u dridhur nga të ftohtët vetëm e vetëm që t'i blinte djalit abetaren. Kukullat e njohën vëllan e tyre dhe e pritën me nderime e festime të mëdha, por në kulmin e festës ja behu i pari i tyre zjarë ngrënsi dhe Pinoku t'i kanosi një rrezik i madh. Kur Pinoku hyri në teatrin e kukullave, ndodhi diçka që shkaktoi një trazir të madhe. Perdja që ngritur dhe komedia kishte filluar. Në skenë të zinte Syri, Alekinin dhe Pulçinelën që grindeshin mes tyre dhe si zakonisht i kanoseshin njëri tjetrit se do t'i jepni një drut të mirë. Të pranishmit po mbanin barkun me dorë nga të qeshura tek dëgjonin zënkën e kukullave që jepnin e merrnin me duar e me këmbë si dy njerëz të vërtet. Po krejt papritur, Alekini pushoi së recituari, u kthye nga publiku dhe bëri me dorë në fund të skenës: "Mos po më bëj në sytë? Mos jam në ëndërvall, ai atje më ngjan tamam si Pinoku," bërtiti me të madhe. "Pinoku qenka vërtet," bërtiti Pulçinela. "Ai qenka," u çor zonja Rozaura dhe bëri me shenjë në fund të skenës. "Është Pinoku, është Pinoku," bërtitën një zëri kukullat dhe dolën që prapa skenës. "Është Pinoku, vëllai ynë, roft Pinoku." "Pinok, e janë gjetu këtu tek unë," thiri Alekini. "Eja i hidhu në krahët e vëllezërve të tu prej druri." Pinoku nuk i bëri naze festës dhe doli drejt në skenë duke kërcyer mbi kokën e dirigjentit të orkestrës, zorë se mund të merret me mend gazëllimi i vëllezërve që rrokeshin e përqafoheshin mes tyre. Ishte vërtet një shfaqje mallëngjyese, s'ke thua, por spektatorët, kur pasi shfaqja ishte ndërprerë dhe nuk po vazhdonte më, nisën të thërrisnin: "Duam shfaqjen, duam shfaqjen." Më kot u çorën e u hakëryen sepse kukullat në vend që të vazhdonin shfaqjen, vazhduan zallamahinë e tyre, e morën Pinoku në krah dhe parakaluan të gadhënjyera në skenë. Atëherë doli kryetari kukullave, një vigan që të kalte datën, vetëm kur e shije. Mjekrën e kishte stertë të zezë dhe aq të gjatë sa i varej deri në tokë. Le të themi se kureste e shkelte me këmbë kaq e gjatë ishte. Gojën e kishte të çapëlyer si furrë dhe syti dukeshin si dy fener qelqi të kuq. Në duar mbante një kamçik të madh të punuar me bisht dhelpre. Kur pantë shfaqje kryetari, që të gjitha ra në heshtje të thellë. Kukullat e gjora po fërgëllonin nga frika si gjethe. "Pse erdhe dhe e bëre teatrin lesheli?" e pyeti kryetari Pinokun me një zë të frikshëm. "Më besoni fort i nderuar, nuk ishte faji im," nisi të shfaqësoi Pinoku. "Mjaft më, sonte në mbrëmje do t'i lajmë mirë hesapet bashk." Me të mbaruar komedia, kryetari shkoi në kuzhinë ku kishte vënë për të pjekur një dash për dark, dhe me që s'kishte shkarpa për ta përfunduar pjekjen në hell, thiri Alekini dhe Pulçinelën dhe u tha: "Ma sillni atë kukullën këtu, do ta gjeni të mbërthyer me një gosht. Mu duk se e që bërë nga një shkarpe tharë mirë dhe do të bëhet goxha zjarë kur ta flak në vatër." Alekini dhe Pulçinela nguruan një qast, por të tmeruar nga vështrimi frikshëm i të zotit, u bindën. Pas pak u kthye në kuzhinë me Pinokun e gjorë në krah, që përpoliti si peshku pa ujë dhe klithi i dëshpëruar: "Më shpëto babush, nuk dua të vdes, nuk dua të vdes." Zjarë ngrënësit e shtin dhe e fal Pinokun, i cili shpëton nga vdekja Arlekinin. Zjarë ngrënësi, ky ishte emri i tij, duke një burr vërtet i frikshëm, sidomos me atë mjekrën pistë të zezë që i rrinte si përparse dhe i mbulonte tërë gjoksin, por thellë në shpirt nuk ishte njeri i keq. Kur pa Pinokun e gjosh që përpëlitej e lebetitej, "Nuk dua të vdes, nuk dua të vdes," u zbut dhe u prek në shpirt. Nuk e mbajti dot veten dhe lëshoi një të shtim të fortë që tundi muret.
Kur dëgjoj atë dështim, Alekhini, që deri atë çast kishte ndenjur i trishtuar dhe koku ulur si një shel glotues, zhndriti i tëri dhe u përkul drejt Pinokut duke i thënë: "Lajme të mira, vëlla. Kryetari të shtiu dhe kjo është shenjë mëshirës ndaj teje, kështu që ja hodhe." Duhet të keni parasysh se ndërsa të gjithë njerëzit kur mallin gjehen, ose qajnë, ose bëjnë si kur fshinë një sytë, zjarën grënsi sa herë që prekej në shpirt e kishte zakon që të të shtinte, ishte një lloj mënyre për t'ju shprehur dhe mshuri të tjerëve. Pasi të shtiu, zjarën grënsi vazhdoi të mbaje hijerën dhe i bërtiti Pinokut: "Mjaft me lote të qara, këto klithmat e tua po më trazojnë zorët e barkut, ja, po ndjej një shtrëngim që... apshu, apshu!" Të shtiu dy herë resht. "Shëndet," i tha Pinoku. "Faleminderit." "Po, yta dhe jo tëm, gjall janë?" e pyeti zjarë ngrënsi. "Babaj, po, nënë nuk e kam njohur." "Kush e di se sa do të hidhëroj yta si kur të të hidhja mes atyre thëngjive të ndezur, plaku i gjorë, më vjen keq për të, apshu!" Dhe të shtiu dhe tri herë resht. "Shëndet," tha Pinoku. "Faleminderit. Por edhe unë në hall jam. Si që she, nuk kam më dru që të ushej zjarin për të pjekur dashin dhe të them të drejten, ti do të bëje goxha zjarë bubulak. Por tani më është zbutur zemra dhe në vendin tënd do të hedh në një nga kukullat e teatrit tim. Ej, gjandar!" Me të dëgjuar urdhrin, ja behën në çast dy gjandar druri gjatosh e thatim me kapelat ku bënin drici të një lonjat dhe shpatën e shveshur në dorë. Atëherë kryetari i tha me zë të përvuajtur: "Shkoni e kapni atë Alekhinin, lidheni mirë dhe pastaj hidheni në zjarr. Dua që dashi të piqet për merak." Merreni me mend si u bë Alekhini i gjorë. U trembaj shumë sa këmbët nuk e mbajtën më dhe ra për dhe. Pinoku, kur pa atë shfaqje të kopshme, shkoi e i ra më gjunjë kryetari dhe mes lodhve nisi ti përgjërohet: "Mëshirë zot i zjarr ngrënës." "O, nuk ka zotrin këtu," ja ktheu ashpër kryetari kukullave. "Mëshirë zoti kalorës, këtu nuk ka kalorës." "Mëshirë hirësi, nuk ka hirësi këtu." "Mëshirë shkëlqërsi." Kur dëgjoj të athërisnin shkëlqërsi, zjarën grënsi u qelë në fytyr dhe krej papritur u bëm më njërëzor e më i but. "Mirë pra, më thuaj, çfarë kërkon nga unë?" i tha Pinokut. "Ju kërkoj që ta falë një Alekhinin e gjorë." "Ska falje këtu, nëse të kurseva ty, duhet të hedha atë në zjarë, sepse duaj që dashi të piqet sa më mirë." "E po, kur qenë ka kështu," bërtiti plot krenari Pinoku dhe flaku te i bara e të mprejtuli buke, "e di fort mirë cila është detyra ime. Më lidhni dhe hidhmëni aty mes flakve. Jo, nuk është e drejtë që Alekhini i gjorë, miku im i vërtetë të vdes për mua." Të tilla fjalë të shqiptuara me zë të lartë dhe pa ju trembur syri, u ambushën syt me lotë tër kukullave që ndodheshin aty. Edhe vetë xhandarët, edhe pse ishin prej druri, u përlotën si fëmijë. Në fillim zjarë ngrënsi nuk u tund nga e veta dhe ndenjë i ftohtë si një copakulli, por pastaj dal nga dalu mallon gjyë edhe ai dhe ja nisi me të shtimat. Pasi të shtiu një 4-5 herë, hapi kra dhe i tha Pinokut plot për zemërsi: "Ti je vërtet një djalë i mbar. Eja këtu dhe më jep një të puthur." Pinoku rendi drejt zjarë ngrënsit e duke u kacavarur si ketëm në mjekrën e tij, i dha një të puthur në majën e hundës. "Pra, mua më falët?" pyeti Alekhini i gjorë me një fije zëri, sa që me zi të gjohej. "Po, të kam falur," ju përgjigj zjarë ngrënsi. Pastaj shtoj duke pshërë tirë e duke tundur kokën. "U pa puna, sonte e qenë ka e thënë ta ha dashin të papjekur mirë, por ama, herë tjetër, mjera e që do ta ketë fatin të përfundoj në zjarë." Kur mësuan se Alekhini që falur, kukullat rendën të gjitha në sken dhe në ndritëm vezëlluese të lambadarve të ndezur si për fest, nisën të hovin e të valzojnë, kishte zbardhur agimi e miqitatë, ato spushonin vallen e tyre. Zjarë ngrënsi i dhuron Pinokut 5 monedë ari që t'ia çoi baba Xhepetos, por Pinokut ja prish shmendjen dhelpra dhe maçoku dhe ai shkon pas tyre. Të nesërmen, zjarë ngrënsi e hoqi Pinokun më njan dhe e pyeti: "Si quhet baba yt?" "Xhepeto." "Dhe çfarë zanati ka?" "Zanatin e varfanjakut." "Fiton shumë?" "Fiton aq shumë sa nuk ka as edhe një dysh në xhep." "Merre me mend. Për të më blera betarin në shkollës, ju desh të shiste gjaketën e vetme që mbante në trup, një vjetërsirë të rarna." I gjori plakush, po më piko në zemër, ja të ki kek këtu 5 monedari, shko e qoja me njëherë, bashk me përshëndetit e mija të përzemër ta. Pinoku, si që mund të meret lehtë me mend, e falenderoj 1000 herë të parin e kukullave, për qafoj një nga një të gjitha kukullat e teatrit, madje edhe dy xhandarët dhe mori rrugën e kthimit në shtëpi. Por s'kishte bërë as gjysmë kilometri rrugë kur takoi një dhelpër që çalonte me njërën këmbë dhe një maçok që duke i kreti verbër,
që po qapiteshin kuturu duke ndihmuar shoshoshin në fatkeqësinë e përbashkët. Dhelpra este duke u mbështetur pas maçokut dhe ky i fundit hidhte këmbët ku i thoshte Dhelpra. Mirëdita Pinok, e përshëndeti Dhelpra plot mirësjellje. Ku ma dini emrin ju mua? Pyeti kukulla. E njoh mirë babushin tënd. E ku e pas ke parë? E pash dje te porta e shtëpisë së ti. E çfarë po bënte? Ishte vetëm me këmishë dhe po dridhej nga të ftohtët. Oh, babushi i gjorë, por dash zoti që sot e tutje nuk do të mbërdhi më. Pse kështu? Sepse unë jam bërë zotri i madh. Ti zotri i madh? I tha Dhelpra dhe ja plasi gazit me shpoti. Edhe maçoku qeshi gjithë që sëndi në mustaqe dhe shtriu putrat për para. Çka këtu për të qeshur? Bërtiti Pinoku me nerva të cingërgjisura. Më vjen keq që do t'ju shkoj goja lëng, por këtu janë 5 monedari. Nëse keni sy në ballë ti shikoni. U tha dhe nxori monedat që i kishte dhuruar zjarr ngrënsi. Kur dëgjuan tringëllimin njoshëse të monedave, Dhelpra vetvetiu zgjati përpara këmbët që çalonte dhe maçoku shqeu syt që ngjasoni me dy fenerë të gjelbër, por sa kaqi mbylli dhe Pinoku nuk vurire asgjë. Po tani, e pyeti Dhelpra, ç'ke ndërmend të bësh me këto monedha? Si fillim, ju përgjigj kukulla. Dua t'i blej babushit një xhaketë të re, të qëndisur me are argjend dhe me kopsa të çmuara. Pastaj dua të blej edhe një abetare për vete. Për vete? Po, sepse dua të shkoj në shkollë dhe t'i përvishem studimit. Eh, pshërëtiu Dhelpra. Nga jo dëshire kot për të mësuar, humba njërën këmb. Edhe unë, imbajti ison maçoku. Humba të dy syt, duke lexuar e duke mësuar. Në këto e sipër, më lej një asqep verdh, që që strukur e pëmbante vesh bisedën një kaqube bus rrugës, u hodhe tha. Pinok, mos u avërveshin këshillave të shokve të këqij, ndryshe do të pendohesh. Më mirë të mos kish bërë zë, më lenja e gjorë. Maçoku u sul si rufem bi kaqub dhe përpiu sa çelën mbi syt me gjithë pupla. Pas i u përtyp të shije, pastroi mustaqet dhe zuri të hiqi sërish si i verbër. E gjora më lenj, tha Pinoku. Pse ja punove kështu? Desha t'u jepja një mësim të mirë shoqeve të saj. Të mësojnë se s'duhet të futin undët në punët e të tjerëve. Kishin bëritur në gjysmë të rrugës kur Dhelpra u ndal papritur dhe i tha kukullës. A ke dëshirë ta shumëfishosh atë shumë parash? S'po të kuptoj. A dëshiron që ato 5 monedha të qelbura të bëjen 100, 1000, 2000? Sa mirë do të ishte. Po si bëhet kjo vallë? Thjesht fare. Në vend që të kthesh në shtëpi, e ja me ne. Po ku do të më çoni? Në vendin e bufit të rollak. Pinoku u mendua një qast dhe ja ktheu i vendosur. Jo, nuk dua të vi. Tash më janë fare pranë shtëpis dhe s'dua të sorollate më. Babushi po më pret. Kush e di sa është mirakosur plakushi i gjorë që s'u ktheva dje në shtëpi? Për fat të keq, unë u solla si djali prap dhe burgthin që flet, kishte të drejtë kur thoshte. Djemte prap s'do të bëjmë prokopi në këtë botë. Dhe unë e provova vetë në kuri sepse më ndodhëm plot fatkeqësi dhe mbrëm në darkë shpëtova për një shime prej zjarr ngrënësit. Brr, më rënqethe trupi kur e kujtoj. Pra, i tha Dhelpra, dashke të shkosh në shtëpi? E po shko atëherë, fundja e keqja jote është. Keq për ty do të jetë, i mbajti ison maçoku. Mendoj mirë Pinok dhe mos i bjerë fatit me shken. Fatit, përsëriti maçoku. Ato 5 monedha deri nesër do të qenë bërë 2000. 2000, përsëriti maçoku. Po si është e mundur vallë që të shtojnë kaq shumë? Pyeti Pinoku dhe mbeti gojë hapur nga habia. Prit se po ta shpjegoj fët e fët, u hodhe tha Dhelpra. Duhet të di se në vendin e bufit të rollak gjendet një fushë e bekuar që quhet fusha e mrekullive. Duhet të hapësh një vrinë të vogël në këtë fushë dhe të futësh një monedhë të artë. Fjala vjen, pastaj ta mbulosh pak me dhëve, ta vaditësh dhe ti hedhësh sipër një dorë krip. Kaq, shko e fli i qet pastaj. Gjatë natë monedhat e arta mbijnë e lulëzojnë dhe kur të kthihesh në mëngjes, çfarë do të gjesh? Një goxha pem prot me monedha të arta si kokrat e grurit në kalli në mes të qershorit. Atëherë të sqarojmë, tha Pinoku krejt i habitur. Nëse unë gropos në atë fushë 5 monedhat e mia, sa monedha do të gjej në mëngjes? Hesapi është i thjeshtë, ja priti Dhelpra. Mund ta bësh edhe me ndihmën e gishtrinve. Llogaritë që çdo monedh prodhon një veshak me 500 monedha. Shumëzo 500 me 5 dhe do të futësh në xhep plot 2500 monedha fringo të reja. O, çfarë mrekullie, thiri Pinoku dhe kërceu pupthi nga hareja. Sa po t'i vjerë këto monedha, 2000 do t'i mbaj për vete dhe 500 do t'ju adhuroj juve. Dhurat për ne, klithi Dhelpra dhe përdrodhi buzët si të ishte fyer. Mos e dhënë të zoti, mos e dhënë, përsëriti maçoku. Ne, vazhdoj Dhelpra, nuk punojmë për xhepin ton, ne duam thjesht të pasurojnë të tjerët. Të tjerët, përsëriti maçoku.
Sa zemër bardh që shenë kanë, tha me vete Pinoku dhe sa që lëmbyll syt e harroj babushin, gjaketën e re, abetaren dhe tër premtimet e mbara. Si u durua më dhe i tha dhelprës e maçoku. Nisemi, që zgjasim më, unë do të vij me ju, bujtina nga forja e kuqe. E cez dhe aty buzmbrëmjes mbëritën të raskapitur në bujtinën nga forja e kuqe. Dhe të ndalemi pak këtu, i tha dhelpra, sa të hamje kafsha dhe të çlodhemi pak. Në mesnat nisemi sërish për rrugë, që nesër në agim të jemi në fushën e mrekullive. Hynë në bujtin dhe ushtrua në tryez, por asnjëri nuk ishte uri. Maçoku i gjorë që vuante nga stomaku, mezi i hëngri nja 30 barbuj me salës domatesh dhe 4 racione e plëndës me djath parmigjan. Dhe me që plëndës si ju duk si i that, ungri 3 herë dhe shkoj e mbushi pjatër me djath të grire i gjalpë. Edhe dhelprës ja kishte ënda të fuste një kafshat në goj, por me që mjeku e kishte porositur të mbante dietë të fort, u detyrua të mjaftohet me një lepur të mirë të shoqëruar me zoga të majme dhe pulastre në një mëzak. Pas këtyre, deshi të regulon të gojën me disa thëllëza dhe u mjaftua me kash. Djenë të ajë shumë në veri nga ushqimi sa s'mund të gëltiste do të asgjë. Ai që hëngri më panga të gjithë ishte Pinoku. Kërkoj një thelbë are dhe një krodhë buk dhe i la në pjatë që të gjitha. Ai qori e kishte mendjen të fusha mrekullive dhe s'donte t'ja dinte për ushqimin. Pas i mbaruan darkën, dhelpra i tha të zotit të bujtinës. Na gjeni dy dhoma të mira, njërën për zotin Pinok dhe tjetrën për mua dhe shokun tim. Duam të marrim një sygjum para se të nisemi. Vetëm ki parasysh të nasgjosh në mesnat që të vazhdojmë udhëtimin. Si të urdhëroni ju, zotërin, ju përgjigj bujtinari dhe i shkeli syrin dhelprës e maçokut si të thoshte. E kuptova lojën dhe në rregull jemi. Me të vënë kokën në shtrat, Pinoku e zuri gjumi dhe nisi të shihte ëndra. Vetja i dukej mes një fushë plot me shkure të ngarkuara me monedari që tringëllinin nga era. Zin, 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 si të donin të thoshin, kush do të vi që të na marr? Por në pikën më të bukur, kur Pinoku deshi të zgjaste dorën dhe t'i fuste në xhep, ato monedat të bekuara u zgjua nga tri trokitje të forta në derë. Ishte i zoti i bujtinës që e lajmëroi se kishte ardhur mesnata. Po shokët e mi, gati janë? E pyeti kukulla. Ata janë nisur para 2 orësh, po pse ikën me kaq ngut? Maçokun e lajmëruan se djali i madh ishte shumë i sëmurë dhe mund të humbiste jetën. Po darkën e paguan? Ç'thoni kështu? Ata janë aq të sjellshëm dhe s'mund të dalin para zotrisë suaj e t'ju bëjnë kashillëk. Sa keq, sot të më dukej as pak kashillëk nëse do të kishin paguar, tha Pinoku dhe kroi kokën. Pastaj pyeti. Po ku than se më prisi miqtë e mi? Në fushën e mrekullive, në të zbardhur. Pinoku pagoi një monedh floriri për darkën e tij dhe të shokëve dhe u nis pa zgjatur. Por duhet thënë se u nis kuturu, sepse jashtë bujtinës ishte aq errësirë sa s'mund të shikoje as dy hapa larg. Në fushën përreth nuk lëviste as gjethja. Vetëm disa zojë natë ndjella keq, hidheshin nga njëra shkure në tjetrën dhe goditni me flatra Pinokun që klithi i friksuar. Kush është aty? Dhe johona e kodrave përreth ja kthente zërin së largu. Kush është aty? Kush është aty? Kush është aty? Ndërkaq, teksa este pa një kafshë të vogël mbi trungun e një peme. Ajo vezullonte si një dritë nate brenda një llambe transparente porcelani. Kush je? E pyeti Pinoku. Jam hija e burkthi që flet, ju përgjigj kafsha, me një zë fare të mekur që dukej sikur vinte nga bota e përtejme. Ç'kërkon nga unë? Tha kukulla. Dua të t'i jap një këshill. Ktheu mbrapsht dhe çoja ato 4 monedha që të kanë mbetur babushit i gjorë që nga shëreni dëshpëruar nga që nuk të ka parë më. Nesër i madh do të bëhet një zotri i madh, sepse këto 4 monedha do të bëhen 2000. Biri im, mos u sërbes atyre që të premtojnë se do të bëhesh i pasur si me magji. Zakonisht, ose janë të marrë, ose mashtrues. Më dëgjo mua, ktheu pas. Unë e kam dar mendjen të shkoj për para. Është mesi natës. Dua të shkoj për para. Nata është stere zez. Dua të vazhdoj rrugën. Rruga është e rrezikshme. Dua të shkoj për para. Ki parasysh se djemë që bëjmë pas kokës së tyre dhe nuk dëgjojnë këshillat e të tjerëve, pendohen një ditë. Ehu, të njëti na vas po dëgjoj nga ti, natën e mirë bulkth. Natën e mirë Pinok dhe perëndia të ruajt nga patakçinë e kriminelët. Sa po tha këto fjalë të fundit, bulkthi që flet u fiksi qeriu kur i frynë sipër dhe rruga mbeti e zhytur në terr. Pinoku, që nuk u avuri veshin këshillave të urta të bulkthit që flet, u ndesh me kriminelët. Vërtet, tha me vete kukulla teksa mori rrugën sërish. Sa fatkeq që jemi ne djemtë e varfër. Të gjithë na përtasin, na qortojnë dhe na japin këshilla. Po ty asgjë shumë, të gjithë dhe u shkrep në mendje të hiqen si baballare mësues. Të gjithë, edhe burkthi që flet.
Ja, vetëm sepse nuk ja vura veshin ati pur këti të kursi dhe duhet të më ndodhin tër ato fatkesi. Madje do të ndesh edhe kriminel rrugës. Lavdi zotit që s'kam besuar kur se ka kriminel dhe as kam për të besuar. Për mua, kriminelët i sajon papallaret për të trembur fëmijët që kanë dëshirë të bredhin natën. Pastaj, edhe si kur një ndeshja në rrugë, ato të më kallin frikën në balë. Kurën e kurës, do të përtisja mu në fytyrë. Do të rinë kriminel, çfarë kërkoni nga unë, duhet të dini se me mua nuk bëhet shaka. Shihni pra punën tuaj dhe i qepeni. Kur të kanose me këto fjalë, kriminelët do të ikin nga sytë këmbët të tmerruar. Po, edhe sikur të jenë aq arbute të mos largohen, do t'ua jap këmbëve i pari dhe ja te kucit edhe kjo mesele. Por Pinoku nuk arriti t'i jepte fund arsyetimit, sepse në atë çast ju dukse dëgjoi një fshfërim të lehtë gjethesh. U kthye të shite dhe syt i zu në terr dy silueta të zeza me nga një thes në kokë që esti në majtë të gishtrinve si të qenë dy fantazma. Ja tek dolo me të vërtet, tha me vete dhe në panike sipër i futi monedat në gojë dhe i fsheu por gjuhës. Pastaj provoj t'ja mbathe, por sodhi as hapin e parë, ku ndjeu ta mbërthenin nga krahët dhe dy zëra të frikshëm fantazmash e kushtuan në vend. O jetën, o kuletën! Pinoku nuk arriti të përgjigjej, sepse në gojë kishte monedat, por filloi të bënte gjithfa shenja që t'u jetë të kuptonin atyre fytyrmbulluarve se nuk kishte asnjë katcide në xhep. Lëri numra dhe nxirr parat, ju hakëruan hajinat. Dhe kukulla vazhdoi me këmbë me duar që të thoshte, nuk kam para me vete. Nxirr parat, ndryshe je i vdekur, tha kriminali më shtat lart. I vdekur, përsëriti tjetri, dhe pastaj do të heqim qafe edhe të tat. Edhe të tat. Jo, jo, babushin e gjor, jo, bërtiti Pinoku i dëshpëruar, po kur bërtiti ashtu, monedat i tringëlli në gojë. A, batakçi, i paske fsheur parat në ngjuhë, pa nxirri shpejt, por Pinoku nuk u dorzua. Ore, mos e gjë shurt nga veshët, prisë ti nxjerrim ne një nga një. Njëri syresh e mbërtheu kukullën nga hunda. Tjetri nga reska dhe u rekën t'i hapnin gojën, më kotë goja e Pinokut si kur që më bërthyër me gosht. Atëherë, kriminelli më shtatë shkurtër, zori një thikë dhe u mumat t'ja fuste me zbuzve, por Pinoku i shpecive dhe tima ja kafshoj fort dorën me dhëmbë. Aqë fort ja kafshoj sa në gojë mbeti një copë nga dora e kriminellit, por sa shumë u habit kur pështyu copën e kafshuar dhe pas e përdhe e ra një putër maçoku. Pas i mori zemër nga këfitore, u shlirua me forcë nga kthetrat e vrasësve. Kërceu mbi kaçu bëmbuz rrugës dhe u nis në drejtim të fushës. Vrasësit u sulën pas tij si zagarët pas lepurit. Ai që kishte humbur putrën, vraponte me një këmbë të vetme dhe s'dije se si ja dilte mban të vraponte ashtu. Pas i vrapuan ja 15 kilometra, Pinoku i shterën forcat. Kur e pa veten të humbur, u kocavar në një degë pishe të lartë dhe u struk në majtë degëve të larta. Kriminelët u rrekën të ngjiteshin, por ku mbërritnin në mes të pishës, së lartë rëshqitën dhe u prandosën për dhe duke dërmuar duar e këmbë. Por nuk u dorzuan, gjetën sa shkarpa të thata dhe i vunë zjarin drurit të pishës. Pisha mori flak në qast si një pishtar i ndezur kur fryn erë. Kur e pas e flakët për e përpinin, Pinoku u hodh nga maja e pemës dhe zurit të rente për mes fushave e vreshtave. Dhe kriminelët e ndishin nga pas pa u lodhur e pa i humbur shpresat. Ndërkaq po zbarte dita dhe ndjekja vazhdonte, kur Pinokut një apreu udhën një hendek i gjerë e i thellë plot me ujë të fëllishur, gjyrë kafe. Ç'të bënte? 1, 2, 3, thiri kukla, mori vrull e u hodh në anën tjetër. Edhe vrasësit kërcyen pas ti, por për tuf, ran drejte në ujë. Pinoku, që ndjeu zhurmën e ujë pas vetes, thiri me tallja pa e ndalur vrapin. Launi rehat tani, zotrin kriminel. Pa ndjeu se ishen mbytur, po ku ktheu kokën, vuriresa ata po vraponin pas ti. Ashtu kokëmbulluar e duke kulluar ujë. Kriminelët nuk i ndahen Pinokut, e kapin dhe e varin në degën e lisit të madh. Kukulla i gjoru ligështua krejt kur i pa dhe pomati të lëshoj për dhe i mbaruar, por kur rotulloj syt për rreth, shqoj me spjullit e erët një shtëpis të bardhë si bora. Si kur të kisha fuqisa të mbëria deri tek ajo shtëpi, ndoshta do të mundja të shpëtoja kokën, tha me vete. Pa e zgjatur mëtej, nisi të rende drejt pyllit me sa i hanin këmbët. Po kriminelët si ndaheshin, më në fund bërriti të shtëpiza dhe i mbytur në djerë trokiti në derë. Askush nuk ju përgjigj, trokiti edhe më fort sepse ndjehu shumë hapash dhe dihatjen e rënd të ndjekësve. Për sëri asgjë nuk pipëtiu, kur pasi që e kotë të trokiste, i dëshpëruar surita qëllonte derën me grushte e me shkelma. Atëherë në dritare u shfaq një vogëlushe me flokë të kaltër dhe fytyrën të verë si prej dylli. Duart i mbante të kryqëzuara në gjoks dhe pa lëvizur buzët, foli me një zë që dukej sikur vinte nga një botë tjetër. Nuk ka njeri në këtë shtëpi, kanë vdekur të gjithë. Po ma hap ti derën të paktën,
thiri Pinoku mes lodhve dhe nga shërimit. Edhe unë jam e vdekur. E vdekur, po të shpër në dritare ather? Po pres që vurin që të më marë. Me të thënë këto, vogëlusha u shtuk dhe dritarja u mbyll pa zhurmë. O vogëlushe e bukur flok kaltër, bërtiti Pinoku, hap ma të derë të lutem, ki më shirë për një djalë të gjorë që po e ndjekin kriminel. Por s'mundi të ambaron të fjallën, sepse ndjeu të ambërthenin për zverku dhe dy zërat ju hakëruan. Tani s'ke nga shkon më. Kukula, kur pa vdekin t'i afroj parasyve, zuri të dridhe jetë me ruar dhe bashk me këmbë që i fërgëlonin, dëgjoj edhe tringëllima e katër monedave të arta që kishte fsheur në ngju. Po tani, e pyetëm vrasësit, a do t'a hapësh gojën? A, nuk përgjigjesh, s'ka problem se t'a hapim ne gojën. Pa e bërte gjatë nxorën dy thikat e gjata e të mpreta si brisku dhe qëllua në i. Për fat të mirë, kukulla që bërë prej drurit të fort dhe teu i thikës u bëtëso pe thërime. Vrasësit mbetin me dorezën e thikës në dorë dhe u pan sy më sy. E kuptova, tha atëherë njëri prej tyre, duhet t'avarim, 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 përsëriti tjetri. Nuk u menduan gjatë, por ja lidhën duar pas shpine, i hodhën një lak në fyt dhe e lidhën në një dru që quhej lisi i madh. Pasta ju ullën bibar dhe pritën që kukulla të jep dhe shpirt, por pas 3 orësh, Pinoku vazhdon të t'i kishte syt hapur, gojën mbyllur dhe përpëlitje më shumë se kur. Të mërzitur nga pritja, u kthyen nga Pinoku e i than duke u tallur. Miru pafshim nesër, kur të kthehemi nesër këtu, shpresojmë të të gjejmë pa frymë dhe me gojën hapur si kamare. Dhe u larguan. Ndërkaq po frynte njëre fort nga veriu që shfrynte e klithte si e marrë dhe përplaste sa ndej këdej Pinokun e varur si një kampanë që bie për fest. Ajo lavjeri i shkakton të dhembje të forta dhe nyja e litarit i shtëngoj më shumë pas kryke aj sa po i merte frymën. Pa nga pak syt ju veshën dhe, pavarësisht se e ndjente vdekjen pran, shkonte me shpresë se nga qasti në qas do të vinte në një shpirt mirë dhe do të ndihmonte, por askush nuk po dukej. Dhe atëheri i erdi në mendi babushi i gjorë dhe belpëzoj në gramat e fundit. Oh, babushi im, si kur të ishe këtu? Dhe nuk pati frym të shtoj tjetër gjë, bylli syt, hapi gojën, shtriu këmbë dhe pasi u drodh fort, mbeti aty pa lëvizur si i ngrirë. Vogëlusha bukuroshe me flok të kaltër e shpëton kukullën, e vënë shtratë dhe thëre 3 mjek për të marrë vesh në ishte gjallë apo kishte vdekur. Dërsa Pinoku rinte i varur nga kriminelët në lisin e madh dhe duke i më shumë i vdekur se i gjallë, vogëlusha bukuroshe me flok të kaltër, nxori kokën në dritare dhe e preku nga pamja ati të gjori që lëkundej në erë i varur nga zverku, përplasi fort duar 3 herë. Me të dhënë kjo shenjë, u dëgjua një rajë e fuqishme flatrash dhe një fajkua i madh erdhi e u ndal në parvazin e dritares. Qurdhëroni, o zana ime e bukur? Tha fajkoj dhe uli sqepi në shenjë nderimi, sepse duhet a dini se vogëlusha me flokë të kaltër si ishte vetë se një zanë e mirë që banonte në afërsi të pyllit prej më shumë se 1000 vjetësh. A e sheh atë kukullën e varur në degën e lisit të madh? E shoh. Bukuri, fluturo drejt atje, këpute nyjen me sqepin tënd të fortë dhe shtrije kukullën me kujdes në barë poshtë lisit. Fajkoj fluturoj si era dhe pas 2 minutash u kthye dhe tha: "Urdhri juaj u zbatua. Si ishte? I gjallë apo i vdekur?" Duke si i vdekur, por ndoshta ende nuk ka dhënë shpirt tamam, sepse sapo ja këputa nyjën nga zverku, psherëti u let dhe belbëzoi me gjysmë zëri. Tani ndihem më mirë. Atëherë zana rau dy e shuplakat dhe sa ka që shfaq një qen leshator që este drejt me dy këmbët e pasme, një lloj sikur të ishte njeri. Qeni leshator ishte veshur si karrocier me uniform solemne. Në kokë mbante një kapel me 3 pafka floriri, një parukë të bardhë me kaçurela që i binin deri poshtë zverkut, një pallë të ngjyrë çokollate me kopsa vezulluese dhe dy çepa të mëdhenj, ku mbante koska që i dhuronte e zonja. Kishte mbathur një palë çorape mëndafshi dhe një palë këpucë të lehta. Kur binte pshi, bishtin e fuste në këllëfin që kishte paltos. "Medero, buj mbar," i tha zana qenit leshator. "Shko shpejt e mbre karrocën, pastaj me rrugën drejt pyllit." Kur të mbërishte lisi i madh, do të gjesh të shtrim mbi bar një kukull të gjorë gjysmë të vdekur. Merre me kujdes, vënë në jastëkët e karrocës tënde dhe sille këtu. Më kuptove? Qeni leshator tundi bishtin 3 herë që ti tregonte si gjithçka e kishte të qartë. Pa e bërë të gjatë, doli nga stalla me një karrocë të bukur ngjyrari, stolisur me pend kanarine dhe e veshur nga brenda me një copë ngjyrë kremi. Karrocën e tërhiqti 100 mijësh të bardhë dhe qeni leshator i ulën në vendin e karrocierit, pshikullon të kamçikun sa majta zjatha si merakosur se mos vënohej. S'kishte kaluar as një çerekore, kur karroca u kthye dhe zana që po priste me padurim në pragun e terës, e mori në duar kukullun e gjorë, e çoi në një dhomë të veshur me perla dhe dërgoi të thërisni mjekët më të shquar të fshatit.
Këta mbëritën shpejt njëri pas jetrit. Ishin korbi, kukuvajka dhe një bulkë që flet. Dua të di nga ju zotrin, ju drejtua zana mjekve të mbledhur te koka e shtratit të Pinokut, nëse ky fazi është i gjallë apo i vdekur. Kur dëgjoj këto fjalë, korbi bëri përpara i pari, i mati pulsin Pinokut, pasta i preku hundën dhe gishtin e vogël të këmbës e tha tër pompozitet këto fjalë. Si pas mendjesime, kukulla gjor ka vdekur. Po, nëse nuk ka vdekur, kjo do të ishte një shenje sigur se është i gjallë. Më vjen keq u hodh kukuvajka që duhet a kundështoj korbin, mikun dhe kolegun tim të vyer, por kukulla është ende gjallë. Po, nëse nuk është gjallë, atëherë kjo do thosë se ka vdekur me të vërtet. Po ju nuk po thoni asgjë? E pyeti Zana bulkthin që flet. Unë them se një mjek i kujdesshëm, kur nuk di atë që thot, gjëja më e mirë është ta qep gojën dhe të hesht. Pastaj këtë fytyrë se ku e kam parë. Pinoku, që kishte ndenjur i ngrirë si një cop druri deri ato çaste, fërgëlloi tëri dhe të shtrati u drodh. Ajo kukulla atje, vazhdoi bulkthi që flet, është një batakçi me dank. Pinoku hapi sytë dhe i mbylli në çast. Është një çamarok i pacip, një tekanjos dhe ndacak. Pinoku fshehu fytyrën pas çarçafit. Ajo kukull truri është biri plankprishës që po e hati gjallë baban e ti. Në atë qast në dhomu dëgjuan nga shërime të mbytura dhe mereni me mend si mbetën të gjithë kur vun re se Pinoku po dëneste. Kur i vdekur i qanë, është shenjë se po shërohet, tha duke umbajtur me të madhë korbi. Më vjen keq që kundështoi miku dhe kolegu i mishuar, shtoi kukuvajka, por për mua, kur i vdekur i qanë, është shenjë se i vjen keq të vdes. Pinoku ha sheqer dhe nuk pranon të pi ilaçet. Por kur shevar mjesit që po vinë ta marin, i pi me njëherë. Pastaj thot një gënjeshtër dhe sin të shkim i rritet hunda. Me të dal mjekët nga dhoma, Zana ju afrua Pinokut dhe i vuri dorën në balë. Vuri re se digje nga zjarmia. Atëherë treti një plurë të bardhë në një gjysmë më gotë ujë dhe jas gjati protashuri kukullës duke i thënë. Pije dhe brenda pak ditësh do të shërohesh. Pinoku vështroj gotën, përdrodhi buzët dhe pyeti me zë të përqarë. Është e ëmbël apo e hidhur? E hidhur është, por do të të bëj mirë. Po që e hidhur nuk e dua. Më dëgjo mua, pije. Të hidhurat nuk më pëlqejnë fare. Pije shpejt do të të jap një top sheqeri që të rregullosh gojën. Ku është topi i sheqerit? Ja te keke, i tha Zana dhe nxori një mbajtës e sheqerit të artë. Dua topin e sheqerit më parë, pastaj do të pija atë gjën e hidhur, këmbulli kukulla. Më jep fjalën? Po. Zana i dha topin e sheqerit te Pinoku pasi e kafshoi dhe e gëlltiti në çast, sa duke lëpir buzët. Sa mirë do të ishte sikur edhe sheqeri të ishte ilaç, do ta pija me qejf çdo ditë. Tani mbaje fjalën e dhënë dhe pije ilaçin e tretur në ujë, sepse do të shëroj. Pinoku e mori si me pahir gotën në dorë dhe futi majën e hundës brenda. Pastaj i afroi te goja, pastaj sërish afroi te hunda dhe më në fund tha: "Është shumë e hidhur, shumë e hidhur, nuk e pi dot." Po nga e di që se pi dot? Ja si e fute në goj. E marrë me ment, i ndjeva erën, dua edhe një top sheqeri dhe pastaj do t'a pi. Atëherë Zana, me tërturimin e një nëne të mirë, i futi në goj edhe pak sheqer, pastaj i zgjati gotën me ilaçin e tretur në ujë. Kështu s'mund t'a pi dot, tha grindaveci dhe u spërtrodhi të ri. Pse? Sepse më bezdis ai astëku që kam te këmbët. Zana ja hoqi astëkun dhe mbylli derën e dhomës. Ohu, bërtiti Pinoku dhe shpërtheu në vaj. Këtë ujin e hidhur unë nuk e fus në goj, jo dhe jo. Do të pendohesh, mor djal, s'dua t'ja di. Je shumë i sëmur, punë madhe. Ethet e forta do të të çojnë atë botë, punë madhe. Nuk e frin nga vdekja, as pak, më mirë të vdes sesa të pija të ilaç të hidhur. Në këtë çast, dera u hap dhe brenda hyn katër lepuj pistë të zinj që mbanin mbi supë një qivur. Ç'kërkoni nga unë? Klithi Pinoku dhe befas u ngri ndenjur mbi shtrat i frikësuar. Kemi ardhur të të marim, ja ktheu lepuri më i bëshëm. Të më merrni? Po, nuk kam vdekur ende. Ende jo, por të kanë mbetur vetëm pak minuta jetë, sepse nuk deshe ta pi ilaçin që do të shëronte nga ethet. O zana ime, nisi të qire frikacaku. Ma jepni me një hera të gotë, nxitoni për atë zotë, sepse nuk dua të vdes, jo, nuk dua të vdes. E rëmbeu gotën me të dyja duart dhe piu me fund. S'kemi ç'bëjmë, than lepujt, këtë radh na shkoi rruga bosh. Morën qivurin e vogël mbi supe dhe dolën nga dhoma duke turfulluar e në përdhëmbur të mërzit. E vërteta është se pas pak minutash, Pinoku u hovi nga shtrati i shëruar për bukuri, sepse duhet ta dini që kukullat kanë privilegjin të sëmuren rrallë dhe të shërojnë shumë shpejt. Zana, kur e patë rende e të hovte në përdhëm, shende verë, si një këndes, i tha. Të pas ka bërë mirë ilaçi që të dhash me sasho.
mirë se, më soli në jetë, po pse ngule aj shumë këmë që të mos e pije? E po, ne fëmijët kështu jemi, kemi më shumë fri nga ilaçet se sa nga vetë sëmundja. Turp, fëmijët duhet a din se një ilaç i mirë mund të na shpëtoj nga një sëmundje e rëndë, ndoshta edhe nga vdekja. Oh, ju jap fjalën se tjetër herë nuk do të bëj kaj shumë naze, s'kam për t'i arruar letë ata lepujtëzi me shivur në supe, do t'a rëmbej gotën në dorë dhe do t'a rregulloj pa një pa dy. Tanjeja këtu pranueje dhe mërëfesi u gjende në duart e atyre vrasësve. Po ja, kryetari kukullave, zjarë ngrënsi, më dha disa moneda të arta dhe më tha, coja babushit tën këto, por në rrugë sipër më dolën për para një dhelpër dhe një macok, dy mish mjaft bujar që më than. Dëshiron që këto moneda të shumë fishojnë e të bëjnë 1.000, 2.000, e jam e ne dhe do të të qojmë në fushën e mrekullive. Dhe unë u thash, shkojmë. Pastaj ata më than, le të ndalemi këtu në bujtinën nga forja e kushe dhe nisemi pas mesnate. Kur u zgjova, ata nuk ishin më aty, që e nisur sa po mua më kishte zënë gjumi. Atëherë nisa të ecja në përter. Ishte një natë pisë e zezë dhe rrugës ndesha dy vrasës me thes në kokë që më than, nxiri shpejt parat. Ndërsa unë u thash, nuk kam para, sepse katër monedat i kisha fsheu në gojë. Atëherë, njëri nga vrasësit provoi të më hapte gojën me forcë dhe unë ja kafshova dorën aq fort sa ja këputa lokmë, por në vend të dorës kisha kafshuar një putër maçoku. Kriminelët më qepën pas derisa më në fund më kapën dhe më lidhën nga qafa në degën e një peme e më than: "Nesër do të kthehemi këtu dhe ti do të kesh dhënë shpirt e do ta kesh hapur gojën, kështu që do të ti marrim ato monedha të arta që ke fshehur nën gjuhë." Po ku i ke fshehur tani ato katër moneda? E pyeti Zana. I kam humbur, ju përgjigj Pinoku, por tha një gënjeshtër sepse në të vërtet i kishte në xhep. Me të thënë një gënjeshtër, hunda, që edhe ashtu ishte gjatoshe, ju rrit edhe dy kishta më shumë. Po ku i humbe? Në pyllin këtu pran. Nga kjo gënjeshtër e dytë, hunda ju zgjat edhe më. Nëse i ke humbur këtu në pyll, tha Zana, do t'i kërkojmë dhe do t'i gjejmë, sepse gjithçka që humbet në pyllin këtu pran, gjendet herët avon. Ah, tani po më bie ndërmend, ja ktheu kukulla që sërish gënjeu. Ato katër moneda nuk i kam humbur, por do t'i kem gëlltitur pa dashje kur po pija ilaçin tuaj. Nga kjo gënjeshtër e tretë, hunda ju zgjat aq shumë, sa Pinoku i gjorë s'mund të rrotulloj as majtas as djathtas. Nëse kthehej në një rënan, përplaste hundën pas shtratit apo dritares. Nëse kthehej në anën tjetër, përplasi pas derës apo mureve dhe po të ngrinte kokën lart, rrezikonte të nxirrte sytë Zanës me tëra të hundë të gjatë. Zana e vështronte dhe qeshte. Si qeshni? E pyeti Pinoku i trazuar e i mirakosur për atë hund që i rriti ashtu. Qesh me gënjeshtrin që sa po the. Po nga e dini se pas kam thënë një gënjeshtër? Gënjeshtrat mordial i nuhas me një herun, sepse jam dy llojesh. Ka gënjeshtra që i kanë këmbët e shkurtra dhe gënjeshtra që e kanë hundën e gjatë. Jo t'ja është nga ato që e kanë hundën e gjatë. Pinoku që s'dinte ku të fshi nga turpi, urekt jam bathte nga dhoma, por nuk i arriti dot. Hunda i qeritur aq shumë sa nuk kalonte dot derën. Pinoku takon sërish dhelprën dhe maçokun dhe shkon me ta për të mbjell monedhat në fushën e mrekullive. Siç mund ta merrni me mend, Zana e la kukullën e drunjtë të qante të grinte një gjysmore të mirë për shkak të hundës që nuk e linte të kalonte derën e dhomës. Këtë e bëri që t'i jepte një mësim të mirë dhe t'ia hiqte atë vesin e gënjeshtrës, vesi më i keq që mund të ketë një vogulush. Por kur e pashtu të lebetitur e të prishur në fytyr, i theri në shpirë dhe pas shenjës e saj, hynë brenda mira azoq të mëdhenj që nisën t'ja çukitnin hundën Pinokut me sqepin e gjatë e të fortë, sepse duhet a dini se këta azoq ishin çukapik dhe pas disa çastesh, hunda ju kthye në gjatësinë e mëparshme. Sa si më bardhë që jeni, o Zana im e dashur, i tha Pinoku dhe fshiu lotët. Oh, sa shumë ju dua! Edhe unë të dua shumë, ju përgjigj Zana. Dhe nëse dëshiron të rish këtu me mua, do të jesh vlla im dhe unë motra jote. Do të rija me gjithë qejf, por babushi im i gjor. I kam marrë masat, babushin tënde kam lajmëruar dhe para se të bjerë nata, do të jetë këtu. Vërtet? Thiri Pinoku dhe u hodh pupthi nga gëzimi. Tani, e dashur Zan, me zi po pres që ti dalë për para e të atakoj, me zi po pres ta puthforta të plakusht të gjorë që aq shumë ka vuajtur nga çapkën lëqet e mia. Nisu pra, vetëm hap syt mos u mbasësh sërish, merr rrugën e pyllit dhe jam e sigur se do të atakosh. Pinoku u nis me njëherë, me të hyrë në pyll, zuri të vraponte e të hidhej si kaprol. Por kur mbëriti diku pran lisit të madh, u ndal, sepse ju duk sikur dëgjoj zëra mes fërshfërimës i gjetheve. Pas pak pa të vinin drejt tij. E gjeni do cilët ishin? Dhelpra dhe maçoku, dy shokët e tij të udhëtimit me të cilët kishte ngrënë darkë te bujtina nga forja e kuqe. Ja dhe Pinoku ynë i dashur, bërtiti dhelpra dhe ju tur me puthje për qafime.
Po që mirë të ka sjell në këto anë? Që mirë ju ka sjell? I mbajti Ison Maçoku. Është historie gjatë, tha kukula, por do t'ju arrëfej shtruar. Vetëm po ju them se mbrëm, kur më lat filli kat në bujtin, desha rrugës dy kriminel. Kriminel? Oh, miku im i gjor, po çfarë kërkoni? Donin të më grabitni monedat e floririt. Batakçin, tha Velpra. Maskarein, shtoi Maçoku. Unë u adha shkëmve, vazhdoi kukulla e drunjt, por ata më qepën pas e s'mëndaheshin, më në fund më zunë e më varën në degën e ati lisit atje. Dhe Pinoku bëri me shenjë një listi i madh që ishte vetëm dy hapa largë. Shnuk po na dëgjojnë veshët, tha Velpra. Si është bërë kjo botë kështu? Ne fisnikët dhe bujarët s'kemi më vend në këtë botë, batakçinsh. Ndërsa Velpra po fliste, Pinoku vuri re se Maçoku çalonte nga këmba e djathtë, sepse i mungonte një raputër. Çfarë të ka këmba? E pyeti. Maçoku mërmëriti ca fjalë në përdhëm dhe u ngatërua. Atëherë u ho Velpra e i doli në krah. Miku im nuk i ka qejf mburjet, prandaj edhe nuk përgjigjet. Do të flasu në vend të tij. Para një ore deshëm një ujk plak në rrugë sipër, thoi se kishte humbur ndjenjën nga uria dhe na kërkoi lëmosh. Meqë s'kishim me vete as edhe një gjë për të ngrënë, çfarë bëri miku im se më luan mendon ti? Këputi me dhëm putrën e tij dhe ja hodhi asaj kafshë të gjorë që të shuante urinë. Dhe teksa tha këto fjalë, Velpra fshiu një lot që i rodhi nga syt. Pinoku i mallën ngjyrë edhe ai, ju a vit Maçoku dhe i përshpëriti në vesh. Sikur tër Maçoku të ishin kaq bujar, lumësimi. Por çfarë po bën këtyre anëve? E pyeti Velpra kukullën. Po pres babushin që duhet të mbërin nga çasti në çast. Por monedat e arta? Në xhep i kam, përveç njërës që e shpenzova te bujtina nga forja e kuqe. Dhe të mendosh që ato 4 moneda mund të bëjnë 1000, 2000 nesër. Pse nuk ja vëveshin këshillësime? Pse nuk shkon ti mbjellësh në fushën e mrekullive? Sot është e pamundur, do të shkojnë ndonjë ditë tjetër. Një ditë tjetër do të jetë shumë vonë, i tha Velpra. Pse? Sepse atë fushë ka bler një zotëri i madh dhe që nesër askujt nuk do t'i lejojë të mbjellë para aty. Sa larg prej këtu ndodhet kjo fusha e mrekullive vallë? As 2 kilometra. A dëshiron të vish me ne? Pas gjysmore do të jemi atje. Mbilli me një herë monedat, mbill 2000 moneda që do të bin dhe në mbrëmje je sërish këtu me xhepat plot. A dëshiron të vish me ne? Pinoku nguroi një çast sepse i erdhi në mendje zana bujare, plaku Çepeto dhe profecitë e Bulkthit që flet. Por pastaj, ashtu siç bëjnë djemt pa shumend e pa dëmshuri, tundi kokën dhe i tha Velprës e Maçokut. Shkojmë atëherë, unë do të vi me ju. Dhe u nisën. Pas jetën një gjysmë dite, bërite në një qytet që quhej qyteti i Marrëzive. Me të hyrë në qytet, Pinokut i zuri syri rrugët e mbushura me qenre e pacak, me sytë e shuar nga uria, dele të qetura që drideshin nga të ftohtët dhe pulat të zgjebosura që lypnin rrugëve. Fluturat të mëdha që zngriheshin dot në fluturim, pallojnë pa bish dhe fazan çalaman që i kishin humbur përgjithnjë pendët e tyre shumë gjyrshe. Në mes të kësaj turme mjeranësh, hera herës të zinte syri karroca luksoze zotërinsh me ndonjë dhel për larask apo në shpend grabiqar brenda. Po fusha e mrekullive, ku është? Pyeti Pinoku. Thuaj se dy hapa largë. I ran përmes qytetit dhe sa po dolën jashtë mureve rrethuese, u ndalën në një fushë të shkretuar që nga pamja zdallonte shumë nga të tjerat. Ja ku mbërritëm, i tha Velpra kukullës së drunjt. Tani për kulë për dhe, gërmoj një vrim të vogël në tokë dhe futi brenda monedat e arta. Pinoku u bind, gërmoj okën, hapi një grop të vogël, futi brenda 4 monedat e ari që i kishin betur dhe i mbuloj me dhe. Tani, i tha Velpra, shko te burimin këtu pranë, mbush një kovë me ujë dhe vadit vendin ku mbolle monedat. Pinoku shkoj te burimi dhe me që nuk i gjende ndë një kovë, hoqi alanen e mbushi me ujë dhe vaditi vendin ku kishte hapur vrimën. Pastaj pyeti, "Ç'duhet të bëj tjetër?" "Asgjë," ju përgjigjit Elpra. "Tani mund të ikim që këtu. Ti ktheu pas 20 minutash e do të gjesh një shkurrë të mbushur plot me monedha të arta." Kukulla e gjorë, që sas po fluturonte nga gëzimi, falenderoi 1000 herë Elprën dhe Maçokun dhe u premtoi një dhuratë të çmuar. "Ne nuk pranojmë dhurata," u përgjigjen ata faqezinj. Jemi të kënaqur që të mësuar mënyrën se si të pasurohesh pa u lodhur dhe kjo na delen atë pron. Than këto, u përshëndetën me Pinokun, i uruan të vjela të mbara dhe shkuan në punën e tyre. Pinoku t'i vjedhin monedha të arit dhe si ndëshkim dënohet me 4 muaj burg. Pinoku u kthye në qytet dhe nisi të numëroj minuta si kokra misri, kur ju mbush mendja se kishte ardhur ora, mori rrugën që të çonte në fushën e mrekullive. E ndërsa este me hap të shpejt, zemra e rrite fort në kraharor, tik-tak, tik-tak, si një orë muri. Dhe me vete mendonte, po sikur në vend të 1000 monedave të gjej 2000 në shkure? Po sikur të gjej 5000, 10000?
atëherë do të bëjmë zotri i rënd. Do të doja të kisha një pallat të bukur, 1000 kuaj druri dhe 1000 stalla, rafte të mëdha plot me torta dhe ëmbëlsira gjithfarëshe me krem. Ashtu i zhytur në ndërrime, mbërriti në afërsi të fushës dhe u ndal për të parë shkurin e mbushur plot e përplot me monedha ari, por më kot. Bëri edhe 100 hapa të tjerë, por asgjë. Qakëngrir shkoi drejt te vendi ku kishte groposur monedhat e arit, por monedha s'kishte gjikundi. Atëherë ra në mendime dhe zuri të kruante kokën pa ditur ç'të bënte. Në atë çast ndjeu një gajasje të madhe mu në rrëz të veshit. Ngriti kokën dhe pambi një pemë një papagall të madh që kruante ato pak pupla që i kishin mbetur në trup. "Pse qesh?" e pyeti Pinoku i mlefosur. "Qesh sepse teksa kruaja puplat u gudurlisa poshtë flatrave." Kukulla nuk ju përgjigj. Shkoi te burimi, mbushi alanen dhe zuri të vadiste sërish trualin ku kishte groposur monedhat. Kur sërish të gjoj një gajasje tjetër, edhe më të pacipse e para që ushtoj anë mba fushës e eshtur e të zhytu në vetmi. "Hëmore!" përtiti Pinoku në zeo keq. "A mund ta dipse qesh o papagalli pa edukat? Qesh me cato rolak që besojnë të uli profkash dhe që e katandisin veten të ahedhin të tjerët. Mos e ke që fjallën për mua? Po, për ty e kam, o Pinoku i gjorë, për ty që ja që fyç nga mendja sa beso se parat mund të mbilen e të vilen si të jenë fasule apo kunguj. Edhe unë e kam grën këtë kokë rulliri dikur dhe tani vetëm pendët më kanë betur. Sot, vetëm se te përvon, më është mbushur mendja top se për të mbledhur një grosh para me djersën e balit, duhet të punosh e të jesh i mençur. Nuk po të marr vesh," tha Pinoku që fillonte të dridhej nga frika. "Ki durim, po shpjegoj më qartë," shtoi papagalli. "Atëherë po të rrëfej." Ndërsa ti shkove në qytet, dhelpra dhe maçoku u kthyen këtu në fush, nxorën nga dheu monedha që gropose ti dhe u bën në erë. Ecë kapitani po deshe. Pinoku mbeti kreti habitur dhe pa u zënë pes fjalëve të papagallit, zuri të rëmonte me thonjë gishta vendin ku kishte vaditur. "Rëmo, e rëmo," bëri një vrim aq të thellë sa mund të hynte edhe vetë brenda, por monedhat nuk dukeshin kurkun. Atëherë, i pushtuar nga dëshpërimi, u kthye me vrap në qytet dhe shkoi drejt në gjykat për të paditur mashtruesit që e kishin grabitur. Gjykatësi ishte një gorill, një majmun i respektuar, për shkak të moshës së shtyr, mjekrës së bardhë dhe syzeve të Florinta pa çam, të cilat që i detyruar t'i mbante për shkak të një sëmundje sysh. Pinoku, në praninë të gjykatësit, tregoi fillë për pesë se si e kishin mashtruar dhe si kishte rënë viktimë këtyre badakçinëve. I dha emra, mbi emra dhe përshkrimin e keqbërësve dhe në fund kërkoi që drejtësia të vijej në vend. Gjykatësi po e dëgjonte me dashamirësi dhe fort i prekur rrëfimi, dhe kur Pinoku spati më asgjë për të thënë, zgjati dorën e ira ziles. Me të dëgjuar zilen ja beon 200 zagar të veshur si xhandar. Atëherë gjykatësi duke bërë me shenjë nga Pinoku u tha xhandarve: "Këti fatkeqi i kanë grabitur 4 monedha të arta. Merreni dhe plaseni në biruc." Kukulla i drunjt, kur e pa si gjërat morën tatë pjetën sa që lembiu syt, griti zërin dhe deshi të protestonte, por xhandarët ja mbyllën gojën dhe pa u mbërkoj plasën në biruc. Dhe aty qëndroi 4 muaj që ju duken si 4 shekuj, e ndoshta do të kishte ndenjur edhe më shumë, po të mos e kishte ndihmuar fati. Duhet të dini se perandori i ri që sundonte në qytetin e Marrëzive, me që kishte korrur një fitore të madhe kundër armiqve, urdhëroi festime të mëdha popullore, fshekzjarr, gara dhe lojra të ndryshme, dhe në shenjë bujarie urdhëroi të hapeshin burgjet e të liroheshin tërë të burgosurit. "Po që se të tjerë do të lirohen, dua të lirohem edhe unë," i tha Pinoku gardianit. "Ti jo," ja ktheu gardiani, "sepse nuk je i dënuar si këta." "Më fal," u hodh Pinoku, "i dënuar jam edhe unë." "E po kur është kështu, respekta atëherë," i tha gardiani dhe e përshëndeti duke i qur beretën plot respekt. I hapi dyert e burgut dhe e la të lirë. Pasi u lirua nga burgu, Pinoku u nisë të shkonte në shtëpinë e zanës, por rrugës ndeshi një gjarë për të frikshëm e më pas bie në çark. Merreni me mend nga zëllimin e Pinokut kur e pa veten të lirë. Pa e bërë të gjatë, doli me njëherë nga qyteti dhe mori rrugën që të çonte në shtëpizën e zanës. Për shkak të kohës me shi, rruga që bërë luce tëra dhe shyteshe deri në gjuhë. Por kukulla e drunjt zdeshi t'ja dinte, i zhuritur nga dëshira për të parë babushin dhe motrën flokë kaltër, vraponte i lehtë si pen dhe stërkalat e baltës i shkonin deri në kapel. Ndërkaq, thoshte me vete: "Sa fatkeqësi më ka ndodhur, por e kam hak sepse jam një kuku kokfort dhe tekanjoze, që dua ti bëj gjërat me kokën time pa ua vënë veshin atyre që janë 1000 herë më të urtë e më të mençur se unë. Po zotojmë se këtë jetutje do të ndëroj ut dhe do të bëjmë djalin bar e i bindur. Aq më tepër që pash me sytë e mi si përfundojnë ndjemte pa udh. Edhe babushi kush e di sa më ka pritur. A do ta gjej vallë në shtëpinë e zanës?"
U bë kaq koqë nuk e shoh plakushin e gjordë dhe po diqim nga dëshira ta rrokni qafe ta mbuloj me të puthura. Po Sana, a du të më fal vall gabimin e rënd që kam bërë? Dhe të mendosh se është përkujdesur aq shumë për mua. Edhe jetën ja kam borxh asaj. Vall, a mund të ketë djalë më plank prishës e zemërgur se unë? Ndërsa fliste kështu me vete, u ndal befasi trembur dhe bëri katër hapa prapa. Çfarë kishte parë vall? Kishte parë një gjarë për të madh të shtrirë mu në mes të rrugës, me lëkur të gjelbër, sy flak të kuq dhe bishti me majus që i lëshonte tym si o xhak. Zor se mund të merret me mend frika që kaploi Pinokun. U largua më se gjysmë kilometri, shkoi e ulën mbi një pirë gurësh dhe priti që gjarpri të shkonte në punën e vet e t'ia lironte rrugën. Priti një orë, dy orë, tri, por gjarpri stundej vendit. Së largu shite sytë e tij si dy gaca zjarri dhe shtjellën e tymit që i dilte nga bishti. Atëherë Pinoku, i dha zemër vetes, ju afrua disa hapa me një zë të ëmbël e mikluës, si tha gjarprit. Më fal, zoti gjarpër, a do të kishit mirësin të bënit pak më njave të më linit të kaloja? Ishte një lojë si kur t'i fliste murit. Gjarpri as që u tund vendit, atëherë vazhdoj po me zë të ëmbël. Kini parasysh, zoti gjarpër, që unë po shkoj në shtëpi, ku më pret babushi dhe u bë kaq kohë që nuk e shoh. A nuk vini dorën në zemër dhe më lini të kaloj? Priti një përgjigje për atë pyetje, por më kot. Gjarpri që deri atëherë duke i shende verë dhe plot gjallëri, unguroi tëri, sytë ju mbyllën dhe nga bishti nuk po i dilte më tym. Të kenë ngordhur vall? Tha Pinoku dhe fërkoi duart i kënaqur. Pa e zgjatur, umata ka përcente të kaloj me ata rrugës, por sa po ngriti këmbën ajër, gjarpri drejtoi trupin si një sus dhe kukulla, e mbërthyer nga tmerri, u pengua dhe ra për dhe. Ra e shkeq sa koka ju ngul në lucën e rrugës dhe këmbët ju valvitën në ajër. Kur pa kukullën që jepte merte kokë poshtë, gjarpri ne kapi një gazi fort dhe u tundi tëri nga gajasjet. Ai shumë u gajas sa ju këput një damar dhe këtë radhi lau duart vërtet nga kjo botë. Atëherë Pinoku zuri të rend të sërishi të mbërinte në shtëpinë e Zanës para se të binte errësira, por në rrugë sipër po e gëryen te uria dhe u hodh në një kopshi të këpuste pa kërushe të shuante urinë. S'kishte nga t'ja mbante. Me të mbëritur nën pjergull, krak, djeu t'ja shtrëngonin këmbën dy hekura të mpret. Aq shumë i dhëmbi sa i lëshuan sy xixa. Pinoku i gjorë kishte rënë në një çark të vënenkas nga fshatarët për të kapur kunadhet që bënin kërdin në qymezet rreth therrotull. Pinoku e kap një fshatar i cili e detyron të ruaj pulat në kotec. Siç mund ta merrni me mend, Pinoku zuri të qante të lebetitej por më kot, sepse rreth e qark nuk të zinte syri shtëpi dhe në rrugë s'kishte këmbë njeriu. Ndërkaq Ranata, ca nga shtrëngimi i çarkut, ca nga frika e errësirës, gati po i binte të fikët kur befas andej kaloi xixëllonja. Ai e thiri dhe i tha: "O xixëllonj, a do të kesh mirësinë të më shpëtosh nga kjo tortur?" I gjori djal, ja ktheu xixëllonja dhe u ndal plot keqardhje. Tash ite. Si vall pas ke ngjecur kështu në mes hekurave me dhëmza? Desha të këputja në një vesh rrush dhe po rrushi yti ishte? Jo, e kush të paska mësuar që të marrësh gjën e tjetrit? Kisha uri, uria mor djalin bar, nuk është arsye shëndosh që të rëmbesh gjën që nuk të përket. Ashtu është vërtet, klithi Pinoku duke i qarë, por nuk të ta bëj më herë tjetër. Biseda u pre në mes nga një shurë me let hapash që po afroeshin. Ishte i zoti kopshtit që po vinte në majtë të gishtrinve për të parë mos kishte mbetur në çark në një nga ato kunadhe që hanin atën pulat. Por për habin e ti të madhe, kur ndriçoj vendin me fener, vuri re se në vend të kunadhes në çark kishte rënë një djalosh. Ah, mor, hajni vogël, tha fshatari i nxehur. Ti qengje ai që më rëmben pulat natën? Jo, ç'ne un? Përtiti Pinoku mes ngashërimit. Un hyra vetëm për të marr dy vile rrush. Ai që vjedh rrush, fare mirë mund të vjedh edhe pulat. Pris se ta ndrequn sa marrin, që ta mbash mend sa të rrosh. Hapi çarkun, e mbërtheu Pinoku nga zverku dhe e çoi ashtu pesh deri në shtëpi si një sheleg motak. Kur mbëriti në lëmin para shtëpisë, e flaku për dhe i vuri shkelmin në fyt dhe i tha: Tani është vonë dhe dua të fle. Hesape tona do t'i lajmë nesër. Ndërkaq, me që më ka ngurur qeni, ti do të zësh vendin e ti pa e bërë të gjatë. Do të jesh qeni im. Me të thënë kështu, i vuri litari në qafë dhe e lidhi pas murit. Nëse sonte, i tha fshatari, fillon e bjeshi, do të shkosh në atë stelen atje, ku është trati i shtruar me kasht, që e ka përdorur për 4 vjet qeni im ingrat. Duhet i mbash veshën ngrehur e të lesh me të madhe që të mos vinë hajnët. Pas këtyre porosive të fundit, fshatari hyri në shtëpi dhe e mbylli derën me shul. Pinoku i gjorë mbeti lidhur aty në lëmë, më shumë i vdekur se i gjallë nga të ftohtët uria dhe frika. Her pas here të rishte me forcë litarin që e mbante lidhur dhe e shtrëngonte në fyt dhe nga shërente. Mirë të më bëhet, desha të cilësha si tekanjozet e ndërsha rrugëve si zarbo. Dëgjova shokët e këqij dhe ja tani,
Dersi nuk më ndajnë nga do që shkoj, po të isha bërë djalin barë, si shumë të tjerë, nëse do të kisha pasur dëshirë të mësoja e të punoja. Po të kisha ndenjur në shtëpi pran timeti, tani nuk do të isha këtu, filli kat në terin e natës duke ruajt pulat e fshatarit. Oh, si kur të lindja edhe një herë, por tani është vonë dhe duhet të bëj durim. Pas i shfrehu në këtë mënyrë që i erdhi nga thellësia e zemrës, hyri në stelën e qenit dhe fjeti. Pinoku zbulon hajdutët dhe për besnikërinë e treguar fiton lirin. Kishte plot 2 orë që flinte për 7 palqejfe. Kur aty nga mesnata u zgjua nga ca përshpërima të suditshme që dëgjoi në lëmë. Xori majën e hundës nga vrima e stelës dhe pa të mbledhur ato si në një këshill 4 kafshë zameqime të errët që dukeshin si mace. Por nuk ishin mace, ishin kunave, kafshë mishngrënëse që kanë qejf sidomos vezët e pulave dhe pulastrenët. Njëra nga kunave të shkëput nga shoqet, shkoi te stela e qenit dhe tha në zë. Një mbrëma me lampo. Unë nuk quaj me lampo, ju përgjigj kukulla. E cilin a qenë geti atëherë? Unë jam Pinoku. E çfarë bën këtu? Ruaj kotecin. Po me lampoja ku është? Ku është qeni plak që rinte në këtë kolibe? Unë nda nga kjo botë sot në mëngjes. Pas ka dhën shpirt e gjora kafsh, ishte aq i mirë, po nga zëri dhe sjellja edhe ti mirë po mdukesh, një qeni fisëm. Të më ndjesh, por unë nuk jam qen. Po cilin a qenë këti? Unë jam një kukull prej druri. Dhe ruan kotecin si ti ishe qen? Për fat të keq, më ndëshkuan. Mos u ligështo, unë të propozoj të njëjtën ujdi që kishi me qenin e ndjerë me lampo. Dhe të mbetesh i kënaqur. E shna qen ka kjo ujdi? Ne do të vim një herë në javë, siç kemi bërë deri tani, që ti bëjmë një vizitë kotecit dhe do të marrim me vete 8 pula. Nga këto 7 do t'i han vetë dhe një do të ta japim ty. Me kusht që ti të hiqesh si kur flet dhe kur të mos lesh e të zgjosh fshatarin. Edhe me lampoja kështu bënte? Pyeti Pinoku. Po, kështu dhe ne gjithnjë jemi marrë vesh për mrekulli. Fliqet e mos e vrit mendjen, sepse para se të largohemi, do të të lëm një pul të rjepur që ta hash nesër për mëngjes. U kuptuan? Më mirë prishet, ja ktheu Pinoku dhe tundi kokën plot kërcënim si të donte të thoshte. Ju a tregoj unë qefin. Kur katër kunadet e fjetër mendjen se gjërat do të shkonin vaj, shkuan serbes drejte në kotec që ndodhej fare pranë stelës së qenit. Hapën me dhëm derën e kotecit dhe rrëshqitën brenda njëra pas tjetrës. Por ende s'kishin hyrë mirë brenda kur dëgjuan deriçkën të mbyllin me tërësëllim pas tyre. Deriçkën e kishte mbyllur Pinoku, i cili s'i mjaftuar me aq, por i kishte vënë edhe një goxhagur për përforci. Pastaj zuri të lehtë tamam si një qen i vërtet. Kur dëgjoi ato leje, fshatari kërceu nga shtrati, mori pushkën, doli në dritare dhe pyeti: "Çka ndonjë të re?" Kanë ardhur hajdutët, ju përgjigj Pinoku. Ku janë? Në kotec. Ja, tani po vi. Dhe sa që le mbyll sy, fshatari u gjen në lëng, hyri me vrap në kotec dhe pasi mbërtheu dhe i futi në thes 4 kunadet, u tha tërgëzim. Më në fund më rat në dorë. Mund t'ju atregoja vendin, por nuk jam buracak. Do t'ju çoj nesër te anxhiu i fshatit që t'ju rjepet ju gatuaj për merak. Është një nder që nuk e meritoni, por njerëzit janë bujar dhe nuk u avon vesh i vogëlsirave. Pastaj ju avit Pinoku dhe nisi ta përkëdhelte e ta merrte me të mirë, ndër të tjera e pyeti. Si arritet ta zbulosh komplotin e këtyre 4 vjedhacakeve? Dhe të mendosh që me lampoja i besnik as ju kishte rënë në erë. Atëherë kukulla fare mirë mund t'ja rëfente fije për pepër ujdin e fëlliqur që kishte bërë qeni me kunatet, por u kujtua si qeni kishte shkuar në atë botë dhe mendoj me vete. E zvjer ka të paditësh të vdekurit me të vdekurit, të gjallët me të gjallët. Gjëja më e mirë është i lësh të prehe në paqe. Kur ja bën kunadet në lëm, ishe zgjuar apo po flie? E pyeti fshatari. Po flija, ju përgjigj Pinoku, por kunadet më zgjuan me përshpëritjet e tyre dhe njëra erdhi te kolibja e më tha, po më premtove se nuk do të lesh dhe nuk do të asgjosh të zot, ne do të të dhurojmë një pulastren të qëruar si s'ka më mirë. E shini deri ku arrin, janë kaq të pafytyra sa bëj një propozim të tillë. Dhe duhet ta keni mirë parasysh se unë vërtet jam një kukull e drunjtë e mund të kem tërë cenën të kësaj bote, por kur s'përzihem në të tilla pislliqe të pandershme. Të lumt more djalë, thiri fshatari dhe i ra o supet, të tilla sjellje të nderojnë dhe që të të shpreh mirënjohjen time, po të lë të lirë të kthehesh në shtëpi. Dhe ja zgjidhi litarin e qenit nga qafa. Pinoku qan për vdekjen e vogëlushes bukuroshe flokë kaltër, pastaj gjen një pëllumb që e çon në breg të detit dhe aty hidhet në ujë që t'i shkojë në ndihmë baba Xhepetos. Sa po Pinoku shpëtoi nga zgjedha e turshme dhe mbytës e elitarit të qenit, zori të rend të fushave dhe nuk u ndal as një minutë derisa doli në rrugën kryesore që të çonte në shtëpizën e zanës. Pasi mbërriti në rrugën kryesore, ktheu kokën të shite poshtë në ultësirën që shtrihej tutje. Syri i zuri fare qartë vendin ku për fat të keq kishte takuar dhelprën e maçokun.
pa mes pemve majën e lisit të madh, ku e patën varur nga zverku, por shtëpia e zanës Flokëkaltër nuk dukej kund. Atëherë mbërtheu një lloj parandjenje e keqe dhe me ato pak forca që i kishin mbetur, zuri të vraponte sërish. Pas pak minutash u gjend në një lëndin ku dikur ngrihej shtëpiza e bardhë, por ajo nuk ishte më. Në vend të saj ishte një gur i vogël mermeri ku me shkronja të mëdha lexoheshin këto fjalë të dhimbshme: Këtu prehet vogëlusha Flokëkaltër që vdiq nga dhimbja sepse braktisi vëllai i saj i vogël Pinoku. Vesh tashi nisi mbeti Pinoku ku lexoi këto fjalë. Ra përmbyzë dhe puthe pa pushim mermerin e varit. Qau tër natën dhe mëngjesi e gjeti ende mes dënesave, sepse lotët i qenë shteruar. Aq e dhimbshme qelë betitja e tij sa zëri jehonte në tër kodrinat përreth. Dhe ashtu mes ngashërimit thoshte: Hozana ime e dashur, pse u ndave nga kjo botë? Përse nuk vdiqa unë në vendin tënd? Unë që u solla aq keq, kurse ti isha aq e mirë. Po pa pushim, ku do të jetë vallë? Hozana ime, më thuaj ku mund ta gjej, sepse dua të ri me të dhe të mos ndajm kur më prej ti. Hozan e dashur, më thuaj se nuk është e vërtet që ke vdekur. Nëse më do më të vërtet, nëse do vërtet vëllan tënd, bëu e gjallë si dikur. Nuk të vjen keq që më lekë kështu të braktisur nga të gjithë? Nëse vin kriminalët, do të më varin sërish në degën e pemës, atëherë fundi im është i sigurt. E që mund të bëj filikat në këtë botë? Tani që humba ty dhe papushin, kush do të më japë për të ngrënë? Ku do të afus kokën natën? Kush do të më bëj gjaketën e re? Oh, do të ishte 100 herë më mirë sikur të visja edhe unë. Po dua të vdes. Ah, i mjeri unë, i mjeri. Dhe ndërsa nga shërente të kësisoj, ngriti dorën dhe deshi të shkulte flokët nga hidërimi, por flokët i kishte prej druri dhe s'mund t'i fuste gishtërinë mes tyre. Ndërkaq mbi kokë i fluturoi një pëllumb i madh, që undar me flatrat e hapura dhe i bërtiti nga një lartësi e madhe. Më thuaj, vogëlush, çfarë po bën aty poshtë? O qaj, nuk e sheh? I tha Pinoku dhe ngriti kokën nga erdhi zëri duke forkuar syt me mëngën e xhaketës. Më thuaj, shtoi atëherë pëllumbi, mos valle një shokun tënd, një kukull të drunjë që quhet Pinok? Pinok, mos te gjë Pinok? Përsëriti kukulla dhe brofi më këmb. Un jam Pinoku. Kur dëgjoi atë përgjigje, pullumbi u sulposh vetë timthi dhe u ul në tokë, ishte më i madh se një gjel deti. Pra atje një xhepeton? E pyeti Pinokun. Si nuk e njoh? Është papushim i gjorë, mos vall të ka folur për mua, do të më çosh tek ai, më thuaj gjallësht? Më përgjigj të lutem, gjallësht? E lash 3 ditë më parë në plazhin Buzdetit. E çfarë po bënte? Po ndërtonte një bark të vogël që të kaptonte oqeanin. A i gjori ka plot 4 muaj që i bie botës qark duke të kërkuar dhe me që s'te gjeti, tani ka shkrepur në kokë të kërkoj në vendet të largëta të botës së re. Sa larg ndodhet plazhi që këtu? E pyeti Pinoku të rangth e pa durim bashk. Më shumë se 1000 kilometra. 1000 kilometra? O pëllumbi mirë, sa mirë do të ishte sikur të kisha flatrat e tua. Nëse dëshiron, mund të të çoj unë deri atje. Po si? Mund të të marr mbi kuriz, a peshon shumë? Jo, jam i lehtë si gjethi. Pa e bërte gjatë, Pinoku kërceu në kurrizin e pëllumbit dhe pasi u reatua, thiri i kënaqur. Dhe tani me revano, kali im i dashur, sepse dua të mbëri një ore më parë. Pëllumbi u ngrit në fluturim dhe pas disa çastesh u gjend lart diku me sereve të bardha. Kur arriti në një lartësi shumë të madhe, i shtyr nga kureshtja, Pinoku nisi të shitej poshtë, por në çast ju morën mendët dhe u shtrëngua fort pas qafës së pëllumbit. Fluturuan tër ditën dhe në buzë mbrëmje, pëllumbi i tha: Më ka kapur një etje madhe, dërsa unë vdiqa nga huria, shtoi Pinoku. Le të ndalemi një çast në çerdhen e pëllumbave dhe më pas vazhdojmë sërish udhëtimin. Nesër në mëngjes do të mbërim në plazh. Hy në një çerdhe të shkret ku ndodhej vetëm një kanaçe me ujë dhe një shport me grashin. Pinoku asnjë donte ta shite me sy grashinën, por atë mbrëmje hëngri pa bërnaze dhe kur i dha fund, u kthye nga pëllumbi e i tha: S'ma merrte mendja kur që grashina do të më shijonte kaq shumë. E po, duhet a dish mor djal, ja ktheu pëllumbi, kur të mbërthen uria dhe s'kesh të futesh në gojë, edhe grashina të duket fort e shishme. Me urin s'bëhet shaka dhe nazet janë të kota. Pasi hëngrën me nxitim, u nisën sërish për udhë dhe agimin e ditës së re u gjente në plazhin Buzdetit. Pëllumbi e uli për dhe Pinokun dhe pa i dhënë kohë që ta falenderonte, u ngrit në ajër e u shtuk në çast. Plazhi ishte plot me njerëz që bërtitnin e bënin me shenja në drejtim të detit. Çfarë ka ndodhur kështu? Pyeti Pinoku një plakim cake. Po ja, ky burri i qort ka humbur të birin dhe i ka shkrepur në kokë ta kërkoj në det me atë barkën, por deti sot qenë ka aq i trazuar dhe barka e vogël zor se ka shpëtim. Ku ndodhet barka? Ja, atje tej, në drejtim të gishtit tim, i tha plaka dhe bëri me shenjë nga një barkë e vogël që dukej si një lëvosh gare të klëkundej sipër valve të detit. Pinoku picëroi syt në atë drejtim
dhe pasi këshyri një copë herë, lëshoj një klithë më të pret. Po ai në barkë që nga babushim, babushim! Dërkaq barka e përplasur mes tallazeve të shkrepëruara, herë zhdukej krejt dhe herë dilte sërish mbi val. Pinoku hipi ma një shkëmbi dhe spushonte së thiruri të atin, i bënte shenjë duare me këmbë, tunde kapelën me sa fuqi kishte në drejtim të tij. U duk si kur që petoja, edhe pse ndodhej shumë larë nga plazhi, e njohë të birin, sepse ngriti beretën dhe ai dhe tundi në ajër. I dha të kupton të me shenja se do të kthehej mbrapsht, por deti ishte plot tallaze dhe s'mund t'i afrohej dot bregut. Befa u ngrit një dalgë e fuqishme dhe barka u zhduk. Pritën që barka të dilte sërish mbi ujë, por më kot. Kur ja tek dëgjuan një britmë të dëshpëruar dhe kur u kthyen pas, pan voglushin që u hodh nga maja e shkëmbit drejt në ujë duke thirrur. Dua të shpëtoj babushin tim. Pinoku, duke qenë prej druri, lundronte lehtë si një peshk. Herë zhytej në ujë nga dalgët, herë shfaqej sërish me një këmbë a me një krah shumë larg tokës. Më në fund e humbën nga sy dhe nuk e pan më. I gjori plak, than peshkatarët që ishin mbledhur në breg. Pastaj, duke në përdhëmbur një lutje për plakun, u kthyet në shtëpitë e tyre. Pinoku mbëri në ishullin e bletëve punëtore dhe gjen sërish zanën. Pinoku i mbushur plot shpresë se do të arrinte në kohë të atin dhe do ta ndihmonte, notoi tër natën e natës, dhe çfarë noti i frikshëm që ishte. Gjëmonte vetë tinte dhe nga shkreptimat, duke si kur ishte ditë për e. Në të zbardhur, i zun syt një rip të gjatë toke. Ishte një ishull në mes të detit. Bëri smos që të mbërinte në atë plazh, por më kot. Dalgët që fryeshin e përplaseshin me të madhe, e largonin nga bregu dhe e flaknin te si fije kashte. Më në fund, për fatin e ti të mirë, një dalgë e stërmadhe e ngriti pesh dhe e flaku në breg. A që fort që goditja, sa që kuru përplas për dhe, i kërcitën tërkyqe dhe kockat e trupit. Por sa ka që mblodhi veten dhe tha. Shpotova pash edhe këtë herë. Pa nga pak qielli filloi të çelej, dielli zuri të shkëlqente me tër fuqinë e tij dhe deti u shtrua e u bëvaj. Ather Pinoku shtroi rrobat në diell për t'i tharë dhe hodhi syt rreth e rrotull me shpresë mos i zinte syri barkën e vogël me të atin. Pasi qyri mirë s'pa tjetër vesh qielli dhe detit. Syri i zuri edhe ndonjë bark me vela, por larg, aq larg sa dukej si miz. Të paktën ta dija si quhet ky ishull, tha me vete. Sikur ta dija nëse ky ishull banohet nga njerëz të mirë, pra nga ata që se kanë zakon të varin vogëlushët në degët e pemve. Por këtë pyeste, aty s'kishte këm njeriu. Kur mendoj se ndodhej filli vetëm në mes të atij ishulli të shkret, e mbërtheu trishtimi dhe sas po shkrej në lot. Kur befas ju larg në det, pa të kalonte një delfin që po notonte qet me kokën mbi ujë. Duke mos ditur si ta thëriste, Pinoku i bërtiti me zë të lartë që delfini ta dëgjonte. Ej, zoti peshk, a mund të të them një fjalë? Edhe ty po të duash, ju përgjigj delfini që ishte aq i sjellshëm sa të paktë i gjen në detet e botës. Do të doja të dija nëse në këtë ishull ka vende ku mund të hashe të mos han të tjerët. Sigurisht që ka, ju përgjigj delfini. Jo larg prej këtu ndodhet një fshat i tillë. Dhe çfarë rrugë duhet të marr? Merr atë rrugicën atje dhe zgjidh një drejt, s'ke për të ngatëruar. Më thuaj edhe diçka, me që shëtit ditë e natë në përdet. Mos valë rastësisht ke par një bark të vogël me të cilën voziste babushi im? E kush është babushi yt? Është babushi më i mirë në botë dhe unë jam djali më i mbrapsht. Me tëra të stuhi që bërim brëm, ju përgjigj delfini, barka me siguri ka përfunduar në fund të detit. Po babushi im? Tha i alarmuar Pinoku. Me siguri do ta ketë gëlltitur peshkaqeni të mërshëm që ka disa ditë që mbjellë të merë e vdekjen ujrat tona. Është shumë i madh ky peshkaqeni? Pyeti Pinoku që po forgëllonte nga frika. Që çke me të? Ja ktheu delfini. Që të krijosh një ide është më i madh se një pallat peskatësh dhe gojën e ka të madhe të frishme aq të madhe sa mund të kalonte një tren i tërë. O bobo! Thiri i friksuar Pinoku, u vesh ashtu nxitimthi, u kthye nga delfini dhe i tha: "Mirupafshim zoti peshk, më fal për shqetësimin dhe shumë faleminderit për durimin e mirësjelljen." Tha këto dhe u nis me hap të shpejtë. A i shpejt ecte sa dukej si ku po vraponte, dhe sa herë dëgjonte ndonjë zhurmë të vogël, kthente kokën e shite prapa nga frika se mos e ndiqte ai peshkaqeni i tmerrshëm. Pas gjysmore rrugë mbërriti në një fshat të vogël që quhej ishulli i bletëve punëtore. Rrugët gumëzhinin nga njerëzit që vraponin sa ndej ngëtej për të mbaruar punët e tyre, të gjithë punonin dhe të gjithë kishin diçka për të bërë. Zgjeje këmbë për tacë apo endacaku dhe sikur ta kërkoje me qiri. E mora vesh, tha menjëherë te kamadhi. Ky vend nuk bëka për mua, unë nuk kam lindur për punë. Ndërkaq uria po e gryente, sepse kishte kaluar 24 orë dhe ai s'kishte futur asgjë në gojë. Si të bënte? Vetëm dy rrugë kishte për të shuar urinë,
ose të kërkonte ndonjë punë, ose të kërkonte lëmosh, ndonjë para apo ndonjë krodh buk. Por i vinte zor të kërkonte lëmosh, sepse jati gjithnjë kishte thënë se lëmosh mund të kërkojnë vetëm të moshuarit dhe të sëmurët. Të varfrit e vërtet të kësaj bote janë ose ata që për arsye moshës janë në gjendje të punojnë, ose ata që për arsye shëndetësore s'mund ta fitojnë bukën me djersën e tyre. Gjithë të tjerët janë të detyruar të punojnë, nëse nuk punojnë, e vuajnë nga uria më keq për ta. Ndërkaq që rrugës po kalonte një burr i raskapitur dhe i mbytur në djersë, që mezi të rishte zvarr dy karroca me qymyr. Nga pamja burri ju duk Pinokut njëri babaxhan dhe me sytë për dhe nga turpi, i tha me zë të mekur. A mund të më jepni lëmosh një monedh sepse po vdes urie? Jo, një monedh, ju përgjigj qymyrxhiu, por të jap katër. Mjaft që të më ndihmosh të dresh këto karro me qymyr. Jo more, çna thënke, ju përgjigj Pinoku thuajse i fyer. Dhe që ta dish mirë, në jetën time kur s'kam bërë punën e gomarit, as kam tërhequr ndonjë karro. Pun për ty, ju përgjigj qymyrxhiu. Atëherë mor djalë, nëse po vdes urie, ha dy fete nga mendimadhësia jote dhe hap syt që ta tretësh mirë. Pas pak minutash aty pari kaloi një murator që mbante mbi shpinë një thes me gëlqere. A do t'i jepni të lëmosh një voglushi të gjorë që pëngort për të ngrënë? Me gjithë qef, eja të më ndihmosh të mbaj thesin me gëlqere, ju përgjigj muratori, dhe jo një po 5 moneda do të t'jap. Po ai thes është plumbi rënd, ja ktheu Pinoku, dhe unë s'dua të lodhem. E po, kur s'dash ke të lodhesh mor djalë, mbaj barkun me dorë sepse pas ke hak. Brenda 20 minutave, kaluan edhe 20 veta të tjerë dhe Pinoku kërkoi të gjithëve lëmosh për të gjithë që përgjigjen. Nuk të vjen turp, në vend që të sorollatesh rrugëve, shko më mirë e kërko një punë dhe mëso ta fitosh vetë bukën e gojës. Më në fund kaloi një grua me dy kana ujë në dorë. A mund të pi një glënk ujë nga kana juaj? I tha Pinoku që po zhurite nga etja. Pi mor bir, i tha gruaja dhe i la kanat për dhe. Pasi piu mirë e mirë dhe unë gjinj, Pinoku belbëzoi me zë të mekur duke fshirë buzët. E tjene e shova, por, a mund të më ndihmosh të shuaj edhe urin? Kur të gjej këto fjalë, gruaja e zemërmirë shtoi në qast. Po të më ndihmosh të çoj në shtëpi këto kana me ujë, do të të jap një copë bukë të mirë. Pinoku vështroi kana dhe nuk i tha as po, as jo. Dhe bashkë me bukën do të të jap edhe një pjatë me lule lakër të rregulluar me vaj dhe uthull, shtoi gruaja zemërbardh. Pinoku vështroi përsëri kanën dhe nuk tha as po, as jo. Dhe pas lule lakrës do të të jap edhe një bombone. Kur dëgjoi fjalën bombone, Pinoku se mbajti dot më veten dhe i vendosur ju përgjigj. Mos keni dert, do t'ju atëshoj kanën deri në shtëpi. Kana ishte shumë e rëndë dhe kukulla, meqë nuk ishte fuqi ta mbante në duar, e vuri mbi kokë. Me të mbërritur në shtëpi, gruaja bujare uli Pinoku në një tryezë të vogël të shtruar dhe i bëri bukën përpara, pastaj lule lakrën dhe në fund bombonen. Pinoku nuk hëngri, por i përpiu gjërat që ajo i vuri përpara. Stomakun e kishte si një lagje të zbrazët e të pabanuar prej 5 muajsh. Pasi e shoi mirë urin, griti kokën për të falëndëruar bamirsen, por në çast lëshoi një pastim të gjatë habie dhe ngriu i magjepsur me sytë shqyer dhe piruni në dorë. Pse u habite kaj shumë? Tha me të qeshur gruaja bujare. Ju jeni, belbësoi Pinoku. Ju jeni, i ngjasoni aq shumë. Ju më kujtoni. Po po, i njëti zë, po, ata sy, po ato flokë, po po. Edhe ju i paskeni flokët e kaltër, si ajo? O zana ime, o zana ime, më thoni që jeni ju, mos më bëni më të qaj, si kur ta dinit, kam qaraj shumë, kam vojturaj shumë. Dhe teksa thoshte këto fjalë, Pinoku nga shërente dhe eroku për qafe atë grua misterioze. Pinoku i premton zana se do të bëhet i mbarë dhe do të studioj, sepse është mërzitur duke ndenjur kukull dhe dëshiron të bëhet një djalë i mbarë. Në fillim, gruaja bujare nisi të thoshte se nuk ishte ajo zana e vogël flokë kaltër, po kur e pasi që ratonë në shesh dhe pa dashur që ta vazhdonte më teja të komedi, i dha të njohë Pinoku dhe i tha, eh mor çamarok që s'lë dy kur bashk, si valli re në të që isha unë? E kuptova sepse të duaj shumë sa s'tuet. E mban mend, më le fëmi dhe tani më gjete grua, a i sa thuaj se mund të jem në najote. Më pëlqye ka të të thëras mama në vend të motor, u bë kaq shko që po diqim nga dëshira për të pasur një nën si gjithë fëmijet e tjerë, po si valli rritët kaq shpejt? Kjo është sekret. Ma mësoni edhe mua, dua të rritem edhe unë kaq shpejt, nuk e shihni? Sa një gishtë o kam betur. Po ti s'mund të rritesh, ja ktheu zana. Pse? Sepse kukullat nuk rriten kur, lindin kukulla, rriten kukulla dhe vdesin kukulla. Oh, më ka ardhur në majt të hundës duke ndenjur kukull, ka ardhur koha që edhe unë të bëhem njeri si gjithë të tjerët. Dhe i till do të bëhesh, vetëm se duhet ta meritosh. Vërtet? E çfarë duhet të bëj që ta meritoj? Diçka fare të thjeshtë, mëso të jesh një djalë për sëmbari. Pse, nuk jam i till? As pak, djemtë e mbar janë të dëgjuar ndërsa ti, kurse unë nuk bindem kur.
Tjem të mbare kam për zemër shkollën dhe punën kurse ti, kurse unë së rolatim ko tër ditën dhe shtyt tër vitin pasën punë e libur me dorë. Tjem të mbare thonë gjithë një të vërtetën, kurse unë them gjithë një gënjeshtra. Tjem të mbare shkojnë me qef në shkollë, kurse mua shkolla më për me dhimbje koke. Por që sot e tutje do të ndëroj rrugë, më premton? Të premtoj, dua të bëjmë një vokëlushi mbarë dhe dua t'ja gëzoj zemrën ti meti. Ku do të jetë val babushi në këto orë? Nuk e di. A do t'a kem val fatin që t'a shoh dhe t'a rok në qafë sërish? Them që po, ma dhe jam e sigur për këtë. Ka shumë nga zullu e Pinoku sa ja mori duar zanës dhe nisi t'ja puthe të rafsh si ndër kryer. Pasta ngriti sytë prodashuri dhe pyeti. Më thuaj, mamush, është e vërtet që ka vdekur? Me sa duket jo, ju përgjigj zana Buzagaz. Sikur ta di çfarë dhëmbjeje dhe çfarë shtrëngimi ndjeva në fyt kur lexova këtu prehet. E di dhe prandaj të kam falur. Dhëmbja jote e çiltër më dha të kuptoj se ti ishe zemër mirë dhe djent me zemër të mirë, edhe kur jam pak çap kënë trazovaç, mund të kthehen në udhë të mbar. Ja pse erdha të kërkoj deri këtu? Un do të jem mamaja jote. Oh, sa gjë e bukur, thiri Pinoku dhe u hodh përpjet i gëzuar. Ti do të më bindesh dhe do të bësh gjithnjë ç'të them un, me gjithë qejf. Që nesër, shtoi zana. Ti do të fillosh të shkosh në shkollë, Pinoku sikur u pezmatua tha. Pastaj do të zgjedhësh sipas dëshirës një shkencë ose një zanat. Pinoku u bë serioz. Çfarë po më mërit ashtu në përdhëm? E pyeti zana, disi e pezmatuar. Po thosha, ungëriu kukulla nën hund, se më duket si vonë për të shkuar në shkollë. Jo, as pak, ki parasysh se për të nxënë e për të bërë ditur nuk është kurrë vonë. Po mua s'më pëlqen as shkolla dhe as zanati. Pse? Sepse puna më lodh. Biri im, tha zana, ata që thonë kështu, në shumicën e rasteve përfundojnë ose në burg ose në spital. Që ta vësh vath në vesh, njeriu, pavarësisht nëse lindi pasur apo i varfër, është i detyruar të bëjë diçka në këtë botë, të merret me diçka të punojë. Mirë ai që është përtas. Përtasia është sëmundja më e keqe dhe duhet shëruar që në vogëli. Përndryshe, ku rritesh nuk shërohesh më. Këto fjalë e prekën në shpirt Pinokun, i cili ngriti kokën vrulltas dhe i tha zanës. Unë do të studioj dhe do të punoj. Do të bëj gjithçka që do të më thuash ti, sepse jeta e kukullës më ka ardhur në majtë të hundës dhe dua të bëjmë djalë me çdo kusht. Ma premtove apo jo? Ta premtova dhe tani e ke në dorë vet. Pinoku shkon me shokët e shkollës në breg të detit për të parë peshkaqenin e tmerrshëm. Të nesërmen, Pinoku shkoi në shkollën e komunës. Pa përfytyrojnë një pak ata mistrecet e veqël kur pan të hynte në shkollën e tyre një kukull druri. Plasi një i qeshur që s'po pushonte dot. Kush e tallte, kush i hidhte thumba? Njëri i merrte kapelën nga dora, tjetri e rrishte nga xhaketa dhe një tjetër reket i bënte një par mustaqe të mëdha në hund me boj shkrimi. Madje njëri u përpoq të lidhte në këmbë një fill dhe ta vinte të kërcente. Për disa çaste, Pinoku nuk u amori për ters dhe e mbajti shakan, por më në fund e humbi durimin dhe ju drejtua tër hund e buza atyri që nga smoni më tepër. Hapini sy, djema! Unë s'kam ardhur këtu që t'ju argëtoj juve, unë i respektoj të tjerët, por dua që edhe ata të më respektojnë. Më të lutem mor papagall, fole tamam si të kishe ngrën gazetën, bërtitën çamarokët dhe i qeshën si të marrë mu në fytyrë. Njëri syresh, më i pasiv se të tjerët zgjati dorën që ta kapte për hunde. Por nuk ja doli dot mbas sepse Pinoku zgjati këmbën që poshtrueses dhe i dha një shkencë të fortë. Oh, ç'këmbë të fortë që paske, u lëriu djali dhe fërkoi këmbën e lënduar. Pale brylat, edhe më të fortë se këmbët. Tha një tjetër që si me shaka kishte ngrënë një bryl të mirë në stomak. E vërteta është se pas atij shkelmi dhe atij bryli, Pinoku fitoi më një herë simpatinë e gjithë djemve të shkollës dhe që të gjithë e mbanin me pekule dhe e donin me shpirt. Edhe mësuesi lëvdonte sepse e shihte që ishte i vëmendshëm, mësonte mirë dhe ishte i zgjuar. Ishte i pari që vinte në shkollë dhe i fundit që largohej prej saj. E vetmja e mete e tij ishte se i ngacmonte si shumë shokët dhe mes tyre kishte plot çamarok që sua kishte fort ënda studimin dhe donin të dukeshin. Mësuesi hiqte veshin çdo ditë dhe zana slinte rast pa i këshilluar. Hap syt Pinok, ata shokët e tu trazovaç, do të të ngatrojnë në ndonjë paudhësi. S'ka asnjë rrezik, i përgjigjej kukulla dhe i binte kokës me gisht si të donte të thoshte, i kam aqmet në kokun. Dhe ndodhi që një ditë e bukur ndërsa ecte drejt shkollës, ndeshi grupin e zakonshëm të shokëve që i than, "E more vesh lajmin e madh?" "Jo, këtu në detin ton kam bëritur peshkaqeni i madh, sa një mal." Vërtet, mos vallësh po ai peshkaqeni që ishte edhe atëherë kur u mbyt babushi i gjorë? Ne do të shkojmë buzdeti që ta shohim. Do të vish edhe ti? Unë, jo, dua të shkoj në shkollë. E ç'të duhet shkolla? Në shkollë shkojmë nesër, një mësim më shumë, një më pak, dru do të ngelemi gjithsesi. Po mësuesi ç'do të thotë? Mësuesi atë punka, e paguajnë që të bëj gam gam tër ditën. Po mamaja? Mamat nuk marrin vesh gjë, ju përgjigjen ata faqezinë.
A e dini se zhdo të bëj? Tha Pinoku. Peshka shenin duat atakoj për arsyet e mia, por do të shkoj të atakoj pas mësimit. Tu hafi gjor, ja priti njëri nga ata të shoqërisë. Të gënjen mendja se tëra i peshka shen do të rije do të presa të bëhesh mbar ti. Sa po të mërzite do t'ja mbat diku gjetë dhe atëherë lam të mirë. Sa ko duhet për të shkuar që këtu e deri në breg të detit? Pyeti kukulla. Për një orë kemi shkuar e kemi ardhur. Nisemi pra dhe kush rend më shumë është më i zoti. Si rriti Pinoku. Me të dhënë shenja e nisis, ajo tuf çamarokësh me libra dhe fletore në sjetull usul të duravra pushave. Pinoku printe në ball dhe duke sikur kishte flatra në vend të këmbëve. Hera herës kthente te kokën pas e tallej me shokët që kishin mbetur mjaft prapa dhe kur i shite ashtu duke gulçuar e të djersitur me gjunjë jashtë të mbytur në pluhur, qeshte me gjithë zemër. Ai fatsiu nuk e dinte se çfarë fatkeqësi të kopshme e prisnin.